Mirëmbrëma. Një lajm shumë i rëndësishëm erdhi dje nga shtëpia e bardhë. Donald Trump duket se ka bindur Izraelin të njohë Palestinën. Hera e parë kjo që nga viti 1995, kur Bill Clinton arriti një marrëveshje e cila nuk u zbatua kurrë, pasi kryeministri Yitzhak Rabin u ekzekutua në nëntorin e atij viti. Marrëveshja, nëse miratohet nga palestinezët, do t'u jap atyre një shtet, si dhe $50 miliard nga administrata amerikane. Kjo do të siteli me këmbën e zonës dhe njerëzit do të fokusoheshin tek punat e biznesi, sesa tek historia e komplikuar e 1 kilometri katror të nëntokës së Jeruzalemit. Duket se presidenti amerikan në këtë vit zgjedhor për to ka vendosur të luajë fort për të mbyllur vrimat e zeza të gjeopolitikës botërore. Lindja e mesme do të ishte një fitore kolosale, sepse do të sillte paqen në një zonë ku lufta duket se mund të shpërthejë dhe për një fjalë goje. Por vdekja e Sulejmanit duket se paradoksalisht I ka hapur rrugën një përpjekje e paqe serioze dhe me Iranin. Korea e Veriut mbetet një tjetër vrim e zezë, por 2 takimet personale të Trump me Kim, si dhe premtimet për thas me dollar, mund ta mbyllin këtë çështje brenda këtij viti. Prima e tretë e zezë mbetet marrëveshja përfundimtare me Serbisë dhe Kosovës. Kur u duk se ajo kishte marrë një goditje fatale për shkak të qëndrimit evropian, befas çështja u ringjall nga I dërguari I posaçëm I presidentit Trump me vizitat e tij në Beograd dhe Prishtinë. Takimet e ambasadorit Grenell me Vučić dhe autoritetet kosovare u dukën rutinë, por me njëherë më pas një linjë ajrore u vendos që të lidh të dy kryeqytetet. Lajmi u përshëndet live nga vetë presidenti Trump. U përshëndet nga Haradinaj, që vetë nuk I hipën dot atij avioni për momentin dhe më pas dhe nga paditësi I tij në Tiranë I Tirana. Por jo nga Albin Kurti, I cili sot është më larg se afër postit kryeministrit. Çuditërisht lajmi I linjës ajrore u përshëndet nga të gjithë armiqtë të famshëm mini Schengen, kur në fakt lidhja ajrore mes Prishtinës dhe Beogradit është një hap drejti dhe drejtnjohjes reciproke të dy vendeve. Për Kosovën, me gjithë këto zhvillime dhe ngjarje në zhvillim, do të flasim sot. Cikle. Mirë se vini në RealStory, ju uroj misaret në program zotit Enver Hoxhaj, Zëvendëskryeministri I qeverisë Kosovës. Mirëmbrëma zoti Hoxha, faleminderit që jeni më sot. Falenderoj edhe 2 kolegët e mi, të cilët kanë qenë të angazhuar sa herë në këto 2 vite kemi folur për çështjen e Kosovës, zoti Skënder Mengjozi, mirëmbrëma Mengjozi, dhe Arjan Vasjari. Përshëndetje Arjan, faleminderit që jeni më sot. Zoti Hoxhaj, në fakt ka zëvendëskryeministër në ardhje, ka zëvendëskryeministër në ikje. Po, zëvendëskryeministri se ju nuk ka akoma, sepse nuk e dim nëse do ik një apo jo, apo një tjetër është në ardhje. Kjo shpjegon në farë mënyrë me pak gjysmë humor apo ironë situatën në cilën gjendet Kosova sot, e cila edhe ka themi një mazhorancë të zgjedhur, por në ende nuk ka një qeveri. Dhe siç e thash në hyrje, po rritet ajo themi, po rritet skepticizmi se ndoshta Albin Kurti nuk do arrit ta bëjë dot kabinetin në Kosovë. Cila është situata në Prishtinë? Në rrafshin personal unë kam qenë këto 12 vite në qeveri. Kështu që I kam përjetu disa herë titujt dhe atributet në ardhje dhe në shkurje, dhe martë natyrshëm që dikush tjetër vjen në Prishtinë dhe ta drejton qeverinë e Kosovës. Mirë po, Kosova është, kur flasim sonte, një krizë politike të mirëfillt. Me që zoti Haradinaj ka dha dorëheqje diku në fund të korrikut, Ministrit korrik. Pra nuk, para jo është vitit kaluar, po është kryeministri në detyrë. Është kryeministri në detyrë, po. Me sistem tonin politik, në përputhje me kushtetutën tonë, ne jemi një qeveri e cila ka të gjitha përgjegjësitë. Por qytetarët e Kosovës kanë votuar ndryshe me 6 tetor. Dhe presim që këto 4 ditë ketë ndonjë zhvillim të ri, po nëse... Ka një afat, apo mos gabojmë deri në 4... Kanë mbetë dhe 4 ditë. Edhe 4 ditë? Po, kanë mbetë dhe 4 ditë. Në pikpamjen tonë, Vendi është në krizë politike, me që të 2 partitë të cilat fituan zgjedhjet, pse në Kosovë kemi një fenomen I cili ndoshta nuk është I njohur në Shqipëri, ndoshta nuk është I njohur në vende tjera të Ballkanit, po më shumë në Evropë. Ka parti të para cilat dalin zgjedhjes si të para, por nuk ka fitues të zgjedhjeve të mirëfillt. Me që dallimi mes vetëvendosjes, e cila ka 29 deputet, LDK-s, e cila ka 28 deputet,
edhe Partisë Demokratike të Kosovës, e cila ka 24 deputet, nuk është ndonjë dallim i madh. Po përtej kësaj, zoti Kurti ka marrë mandatën dhe ne mendojmë që ai ka përgjegjësinë që ta bëj qeverinë. Po pse u duk sikur se që edhe ai debatin në distancë, me letra, me mesazhe, me takime të ftohta midis tij dhe presidentit Taç, u duk sikur Albinin sikur nuk donte të ndeshje me deadline-in e 4 shkurtit, sikur donte të fitonte pak kohë. Paktën kjo përshtypje u krijua. Unë nuk dua tash që t'jap qëndrime këtu të analizës, me që kam një post edhe në qeveritë Kosovës edhe partijak, edhe nuk jam pjesë e këtyre takime, po t'isha një akter i cili merr pjesë në negociata mes VV-s dhe LDK-s, dhe i cili di dallime se çfarë po ndodh, mund t'i ndaj me ju, por ajo se çfarë ka ndodhur deri më tash, që është e papresedan në shembullin e Kosovës, është që nuk ka vullnet dhe besim të mirëfill politik mes dy partnerëve për ta bërë qeverinë. Kuptohet që mollë shere është bë pozita e presidentit të vendit, por mënyra se si është komunikuar në media për çdo detaj. Kuptohet që politika është një profesion kompleks dhe në takime të tilla mund të ketë tensione, mund të ketë keqkuptime. Jo gjithçka njoftohet zyrtarisht në media. Dhe ne kemi pa për herë të parë. Sakt, ne kemi pa për herë të parë në këta 2-3 muajt e fundit që çfarëdo që partnerët e koalicionit kanë folur mes veti, e kanë plasuar në media. Ne kemi qeverisi Parti Demokratike, edhe me lidhje demokratike, edhe me AK-n, edhe me AKR-n, asnjëherë me vetëvendosin, po asnjëherë nuk kemi praktikuar që të tregojmë rrethana pse realizuam një qeveri para kohe, pse provokuam zgjedhje të parakohshme, do të shtrujt një farë etike e komunikimit publik dhe politik. Po marrë në tërësi, do të thotë përgjegjësinë kryesore ka zoti Kurti dhe VV-ja, se ajo është partia e parë. Ne kemi qenë për 12 vite partia e parë. Pra është ajo që duhet lëshoj pak më shumë. Dhe i takon partisë të parë që të ketë kapacitet edhe politik, që të ketë fuqi edhe njerëzore, edhe shpirtërore, që të arrini marrëveshje me lidhjen demokratike të Kosovës. Dhe këtu ka ndodhur shumë hapa të gabuar, por mendoj që hapi kryesor i cili ka qenë i gabuar, ka qenë mënyra se si zoti Kunjuca është propozuar ditë pa partnerët e koalicionit në koordinim, pa i konsultuar paraprakisht partnerët e koalicionit. Pse votuan atëherë për kryetar të vendit? Vetëm të jap analizën time, në pikpamjen time, vetëm një parti e cila mund vjen përmes revolucionit, mund del në foltorët e kuvendit, të nënshtron partnerët, të fyn partnerët dhe thotë ky është kandidati jonë për kryetar kuvendi, ju mund vendosni ata votoni e jo. Në demokraci, qeverisë dhe udhëheq edhe partia parë, edhe partia dytë. Sa mos kryetar kuvendi duhet të ketë pak më shumë konsensus. Në rastin e Kosovës, edhe partitë e komuniteteve jo shqiptare, se në atë sistem politik e kemi, por edhe vetë opozita ka një rol në demokraci. Është një sistem kompleksi marrëveshje politike. Ka më tepër që opozita në këtë rast nuk është se ka shumë pak deputet se sa partia fituese. Saktë, dhe për mua ditë ka qenë një ditë kështu interesante se e kam kuptuar nga pozita e lidhjes demokratike të Kosovës, e kam vendosur vetëm pozitën e tyre, jo, s'po flas për informatet që kam pas nga ta, që realisht LDK është fyer përmes një akti të tillë. Po mandej edhe do kuptu në thelbë se çfarë po ndodh. Ne historikisht në këto 20 vitet fundit pas çlirimit të Kosovë, çdo herë kur kem formuar qeveri, ka pas një lloj mirëkuptimi paraprak për presidentin. Se kush mund të jetë presidenti i vendit, çka më merr mend që Shqipëria nuk është ndonjë përjashtim këtu. Ja. Do të thotë mund të mos përmendet emrin publik që thuhet ky do të jetë kandidat. Pati një situatë caktuar për presidentin 2007, që u prish të plani ishte për zotin Nano, për president, por pati një komplikim brendshëm politik brenda Partisë Demokratike, që pastaj zoti Topi arriti të çante dhe të merrte ato pozicion. Por përndryshe në të gjitha rastet e tjera, besoj siç edhe në 2013 ka patur një marrëveshje, ndoshta e pashkruar marrëveshje, që zoti Meta do të ishte kandidatura e presidentit të Republikës. Unë se kam pas informatën se çfarë marrëveshje mund të ketë pas kryeministri Rama me zotin Meta, po kur e kam pa pozitën e kryetarit të kuvendit,
kam presupozuar se do të jetë diçka e tillë. Çfarë po dua të them është që për çdo qeveri të Kosovës e cila do të formohet në 2020-ën, temë në tavolinë në vitin 2021 është kush do të jetë presidenti. Si do të zgjidhet presidenti. Nuk mund të thuash që merresh vesh se si ta formon qeverinë, merresh vesh për programin e qeverisë, merresh vesh për prioritetet e qeverisë, merresh vesh për dialogun Kosovë-Serbi dhe thuat që unë nuk dua të bisedoj fare se kush do të jetë presidenti i vendit. Kjo nuk funksionon në asnjë sistem politik i cili është i ngjajshëm apo i përafërt me ju, me këtë që keni ju në Shqipëri, po me atë që kemi ne në Kosovë. Dhe në pikpamjen time politike, se unë e di që në sytë të qytetarëve edhe në Kosovë, në Shqipëri mund t'inglon që është mirë të ketë një president konsenzual. Unë jam a shumë favor të asaj që është mirë që të ketë një kryeministër, por edhe një president i cili ka gravitet dhe i cili mund të balancon qeverinë dhe kryeministrin, se sa një president konsenzual i cili nuk është në gjendje që t'i del përpara një kryeministrit në qeverisjen e tij ditore. Por këto janë analizat më shumë të mia të jashtme. Ironia e asaj se çfarë po ndodh në Kosovë, me që jam antar i Partisë Demokratike, është që këto parti politike në kaluarën e kanë bllokuar shpesh herë Partinë Demokratike të Kosovës të mos formojë qeveri, duke bërë blloqe partijake politike. Dhe tash një lloj ironia e historisë është që të dyja bllokojnë njëra tjetrën, që të mos formohet një qeveri e re. Po shohim edhe të presim. Ç'është e karme me sa duket. Qëndrimi i jonë është, se fola shumë në planin partijak, është që ne mbesme në opozit pas 12 vitësh. Pra nuk do kemi atë që ndodhi, ose që temi vetëvendosja akuzoi parti politike të tjera që ndodhi pas zgjedhjeve 2017. Pra nuk mund të ketë. Nuk mund të ketë që PDK-ja të rifutet në lojë për të bërë, nuk di, me LDK. Ne jemi shumë krenar me mënyrën se si kemi arritur që të organizojmë zgjedhjet e lira dhe fera demokratike. Këtë po tham për një arsye se ka pas një diskurs të gabuar dhe të rrem në Prishtinë që Partia Demokratike e Kosovës e ka kapë shtetin, se me ta kapja shtetit, state capture, kanë qenë temë në Prishtinë, her pas here kam dëgjuar prej disa miqve dhe kolegëve në Tiranë, dhe me mënyrën se si ne kemi organizuar zgjedhjen dhe me mënyrën se si kemi vendosur ditën kur ka dalë rezultati zgjedhor pas 2 orësh, themi ne jemi në opozitë, urdhëroni qeverisni, dhe me qëndrimin që mbajmë sot që ne nuk hymë në qeveri me asnjë kusht, në asnjë rrethon, dhe që jemi shumë komod për punë cilat e kemi bërë deri më tash, por mandatin e ka zoti Kurti, do të mendoj që përgjithësia. Po kjo ama në kushtet e një mosmarrëveshje që duket do testohet fort në këto 4 ditë, nuk po them që do dështoj arritja marrëveshje, por që do testohet fort, do testohet. Bie që ky qëndrim i PDK-s automatikisht afron mundësinë e zgjedhjeve të reja, apo? Jo, nuk mendoj që duhet të ketë zgjedhje të reja. Nuk mendoj se me 6 tetor qytetarët e Kosovës kanë mbajtur zgjedhje për të pas përsëri zgjedhje. Po si do bëhet në rast se nuk arrihet marrëveshje? S'ka tjetër. Po mund të ketë grupimet e partive tjera politike, por mendoj që ende ka afat, edhe 4 ditë ka afat. Po Arjan? Atëre, se ne e pritim me entuziazëm në zgjedhjet në Kosovë apo jo, i duar trokitëm, kritikuam veten e tjerë, befas ndeshemi me këtë situatë shumë shqiptare, do thoja. Zoti Hoxhaj ka përparësinë se është një aktor aktiv, direkt, në mjedisin politik të Kosovës, shqiptarëve të Kosovës, por unë personalisht besoj që unë nuk shikoj një krizë në Kosovë, nuk shikoj një krizë politike në Kosovë. Unë shikoj një proces politik negocimi mes 2 forcash politike, të cilat janë bërë në një fati kushtetues. Nuk ka gjë më të shëndetshme. Po që e imponoi zoti Thaçi, ëh? Shikoj, nuk ka rëndësi zëkoll. Unë mua më intereson kjo gjë. Ata në një proces normal. Zoti Thaçi ja la me post. Okej, unë besoj. Ta ja ku e ke dekretin tani merr mandatin dhe formon qeverinë. Besoj që duhet analizuar në kompleks ajo që ndodh. Në vështrimin tim nuk ka një krizë politike. Ka një proces negocimi mes 2 forcash fituese që janë brenda një fati kushtetues. Çfarë do të kishte
cili do t'ishte elementi që ne thoshim ka krizë, dhe që do t'ishte vërtet shqetësues, dhe që vërtet do t'ishte një çështje tipike shqiptarëve të Shqipërisë. Në Kosovë sot nuk ka një krizë legitimiteti, për shembull. Procesi elektoral që pa kontestuar. Fituesit janë fitues, humbësit janë humbës. Kjo është fitore madhe. Ne kemi kaq vite që nuk e arrim dot të gjë. Kjo është fitore madhe në Kosovë. Tjetra, unë them që është e vërtetë ajo që zoti konjuft sa në një farë mënyre është një arrogancë, sjellje unilaterale e vetëvendosjes. Ashtu si nga ana tjetër duhet të them që për mua LDK-ja në momentin që ka votuar, ka manifestuar një përgjegjësinë të madhe politike, një përgjegjësinë elektorale. Ishte kërcënimi i shkrirjes parlamentit. Një përgjegjësinë elektorale, politike në vështrimin tim. Me atë që ka bërë pra që e ka pranuar. Megjithatë të them, duhet analizuar në kompleks, sepse unë vërtet e pranoj që ka një lloj fibrilacioni, ndoshta jam i bindur që mbas 4 ditësh ne do të kemi. Unë besoj që do të kemi një marrëveshje. Unë besoj që do të kemi një marrëveshje. Por nëse ka një fibrilacion aty që ndihet, rezonon edhe këtu tek ne sepse e ndjekim për ditë, kjo duhet të parë në vështrimin tim duke analizuar dy forcat politike. Janë dy forca politike të cilat janë ideologjikisht të ndryshme, historikisht të ndryshme, politikisht të ndryshme. Por pasojë që të ketë një fërkim mes tyre. Madje unë nuk e shikoj edhe një problem të madh që nga 12 i bëjnë 14 ministrat. E shikoj një makinacion krejt politik i cili nuk prodhon pasoja. Do t'ishte shqetësim për mua, pra do t'ishte në një farë mënyrë një asgjësim i procesit korrekt elektoral, nëse sot Kosova do t'ishte mbështjellë në vorbullën e asaj që ndodhet rëndom në Shqipëri. Pa do të kishte një situatë paqartë mes fitimtarëve dhe humbësve. Kjo nuk është Kosovë, kjo është fitore madhe, ky është një leksion për politikën shqiptare që unë them është një leksion vërtet esencial, sepse ajo që në Shqipëri nuk po zgjidhet prej 30 vjetësh, që është thëmbra e akilit, që është nervi zbuluar i demokracisë shqiptare, në Kosovë, të paktën në këto zgjedhje, u tregua që nuk ekziston si problem. Pra them që jemi në afatin kushtetues, jemi në proces negocimi, jemi në situatë normale, dhe unë besoj që brenda afatit, sa i bie 5 ditë, sa i bie një javë, unë besoj se do të kemi një marrëveshje. Unë nuk dua që ta paragjykoja do të ketë apo nuk do të ketë marrëveshje, por me qëllim e përmena një datë e cila është fundi i korrikut 2019-s. Dhe ne jemi në fund të janarit. Tash mund të llogaritmi se sa muaj kemi humbë në Kosovë, me një qeveri e cila, me një kryeministër i cili dha dorëheqje, me zgjedhjet e parakoshme, dhe po të ishte debati se si ndodh në Gjermani, që unë personalisht i ndjeki në detaje debatet e tyre programore, që CDU-ja me SPD-n nuk pajtohen për këto politika fiskale caktuara. Edhe unë do të isha i mendimit që Kosova nuk është në krizë politike, por zoti Kurti ka pretenduar që për 72 orë do ta krijon qeverinë. Ky ka qenë pretendimi i tij. Ka thënë publikisht disa herë se mas pakti ne dhe LDK-ja do të merremi me poste, me pazare, do të merremi me parime. Dhe çfarë kemi përjetuar në këta 3 muajt e fundit, ka qenë më shumë bisedë pazarësh se sa në parime. Programi politik realisht nuk është në fokus. Po përtej kësaj, se do thotë për mua është pak e se pa drejt të jem këtu në Tiranë dhe të kritikoj kolegët e mi në Prishtinë, me që politikisht kem 2 sisteme politike ku hymë zgjedhje. Për ndryshe është barabartë që ta tham fjalën si këtu si në Prishtinë, por në kuptimin e konkurencës politike. Unë kam më shumë frikën çfarë do thotë një partneritet mes partive politike nëse nuk janë gjendje të gjejmë mirëkuptim për atë se si ta zgjidhim presidentin e vendit në vitin 2021, ku edhe po të merren vesh, do të merren vesh edhe me ne, se në sistemin tonë politik parashihet që kur zgjidhet presidenti duhet të ketë një kvorum prej 80 deputetëve të cilët duhet të jenë të pranishëm sallë, që në kupton që presidenti do duhet jetë i pranueshëm edhe për opozitën. Edhe opozita në heshtje do duhet ta nje rolin demokratik të zgjedhjes së tij. Në këtë drejtim e shoh vendin në një krizë politike, në një paralizë politike, dhe jo më shumë që të jem partijak dhe të merrem me kolegët
në Prishtinë, po ma shumë një lloj paaftësie se si do të ballafaqohen me temat të cilat do të janë të rënda. Unë kam qenë për 12 vite në qeveri, dhe kam qenë qeveri kur e kemi nisë dialogun Kosovë-Serbi 2011, dhe ato janë situata të rënda, janë situata ku duhet ta diskutojnë çështjen e denominimit vendit, t'ja vendos vendit ta një asteriks, një marrëveshje çfarë ne kemi bërë. Të banë marrëveshje se si ta integron komunitetin serb në veri të vendit. Dhe janë temat cilat partnerët e koalicionit, po mbrana për mbrana një subjekti politik ka tension, ka përplasje, ka hatërmbetje, me që janë temat cilat kanë bëjmë me të ardhmen e shtetit, kanë bëjmë me një situatë konkrete. Dhe unë shoh këtu ma shumë një mungesë të kapacitetit të dy partive politike që ta të kalojnë një dilemë se si do duhet zgjidhet presidenti në 2 ministenitën dhe mbi të gjitha mungesë të besimit të ndërsjellët. Dhe si mund qeverisin mungesë e besimit të ndërsjellët. Dy forca politike që s'kan besim që në sekondën e parë. Problemi është që ky është një koalicion në vështrimin tim që kërcënohet në një krizë qeverisje. Por kjo nuk është krizë qeverisje. Po si s'është pushtetje marrja? Një parti politike që thotë unë kam fitu zgjedhjet, nuk qeveris do të vetëm, më duhet një parti tjetër, po dua edhe kryeministrin, edhe kryetarin e kuvendit, edhe presidentin. Më fal, shiko, që partitë politike në procesin negociues të kemë pretendime, shpeshherë ta çojnë stekën ekstrem, kjo është gjëja më fiziologjike, më shëndetshme që mund ndodh çdo vend botës. Unë jam i vetëdijshëm që ky është një koalicion i cili bardh brenda rreziqet më në procesin qeverisës, sepse janë palë që kanë vizione shumë të ndryshme, madje diametralisht të ndryshme për shumë çështje. Dhe kur vinë ato çështjet kardinale që me drejt, thotë zoti Hoxhaj, unë vërtet mund besoj që mund të kemi kërcënohet në një krizë qeverisje. Por sot, të paktën sot, unë nuk shikoj të ketë një krizë. Po është një proces normal, negocimi për kryerjen e qeveri, kjo është. Skënder, dhe pastaj këtë pyetje dohet i përgjigjë edhe zoti Hoxhaj. A është kjo deri tani, se ndoshta si thotë Ariani deri mas 3-4 ditësh, ndoshta një marrëveshje në një presion të madh edhe për çështje të tjera dhe mund të arrihet. Po deri tani a mund të quhet, nëse jo dështim, përgjegjësi kryesore e Albin Kurti, që situata është në këtë pikë? S'pari Sokol, unë bashkohem me Vasjarin në një pikë që duhet ndarë ajo që mund të jetë kriza e një qeverisje të nesërme për shkak të 1000 faktorëve të ndryshëm që mund t'i ndajnë gjatë rrugës partnerët e një koalicioni të ri ose një tryezë qeveritare, nga momenti i negocimit ku ty të çojnë numrat dhe jo shpesh vizionet dhe frymëzimet. Ne e dim që vetëvendosja dhe LDK-ja kanë konsumuar një sasi jo të vogël retorike negative mes tyre, mjafton të shohësh si është shprehur në të shkuarën jo të largët Albin Kurti për Isa Mustafën dhe për figurat tjera, çfarë ka thënë ai, që ti të mendosh sot a priori që këta dy nuk mund të merren vesh mes tyre. Por aritmetika e zgjedhjeve është shpesh cinike dhe detyron të ulet gjithmonë në rastin më të mirë i pari me dytin, ose mundet që lista të jetë edhe më e gjatë dhe shpesh parti me frymëzime. Kemi rastin e Italisë ku një parti proteste që vinte nga sheshet me një parti ksenofobe ulen dhe bëjnë një qeveri, domethënë megjithëse kanë pak gjëra në të përbashkët. Tani e thënë kjo, unë do të parashikoja që nëse do të ketë një qeverisje, më vonë zbatimi i politikave konkrete, dhe këtu jam dakord me zotin Hoxhaj që sfidat janë të jashtëzakonshme sepse është vetë momenti që kalon Kosova i tillë, janë vetë sfidat që Kosova ka, që nga denominimi i shtetit, që nga dialogu me Serbinë, që nga gjendja në komunat serbe dhe statusi i tyre, domethënë procesi i njohjeve që duhet gjithashtu të vijojë, të paktën të mos të kurret, po të synohet që të zgjerohet, disa vendimarrje të vështira dhe sfiduese edhe në politikën rajonale, po edhe në politikën evropiane. Pra Kosova ka një numër sfidash të jashtëzakonshme, të cilat në një moment kur qeveria do të jetë e ndërtuar,
mundet fare mirë, dhe kjo është një histori e njohur dhe e lashtë sa bota, mundet fare mirë që partnerët e koalicionit t'i çojnë në një kurs përplasje dhe të kemi një premisat për një konfigurim të ri ose për një palëzjedhje të reja. Por për momentin e shëmtuar për mendimin tim është një rrethan. Unë kam qenë ndër ata, zotit Hoxha, që jam egzaltuar të nesërmen e zgjedhjeve kosovare dhe kam modestisht kam shkruar të. Kam shkruar që Kadri Veseli turproi Tiranën, sepse unë mendoj që cilësinë e zgjedhjeve më së pari e përcakton ajo që mund të quhet pala e humbur. Pra, humbsi e pranon apo jo rezultatin. Ne këtu në Shqipëri kemi pasur gjithmonë... Dhe që s'ishte në humbje e thellë? Jo, absolutisht. Megjithatë, pikërisht se ishte e thellë, qëndrimi ishte shumë dinjitos për mendimin tim. Absolutisht. Dhe koha e shkurtër brenda të cilit u artikulua e bën edhe më një dinjitoze si dalje, si deklarat. Dhe unë e kujtoj shumë mirë dhe realisht ka qenë një rrethan ku opozitës rej ka bërë nder që ta njoh veten si tillë dhe mos të bërtasën kup të qiellit, siç ndodh këtu ke ne, siç ka ndodhur 10 zgjedhjet e fundit, ku humbsi rregullisht ka qenë jo humbës, po i vjedhur. Më vodhën se në fakt unë kam fituar, po të hym kuti mund ta gjejmë fitoren e munguar. Domethënë një retorike shëmtuar që nuk i bën nder sistemeve tona politike dhe është një shenjë e madhe e emancipimit që ju u ngritët në lartësinë e momentit dhe realisht teksa unë ju shoh dhe ju dëgjoj, ma pranoni edhe si kompliment po doni, vetë mënyra se si u shpreheni ndaj një kundërshtari. Nëse ne sonte këtu do të merrnim një përfaqësues opozite për të shprehur për qeverinë, t'jeni bindur apo dhe e kundërta, nuk do të ketë asnjë pikë takimi me diskurin tuaj si politikan dhe si përfaqësues politik i Kosovës në një emision publik. Pra, kjo është vërtet një ndryshim esencial që klasa analogjitë negative ja keni lënë botës analistëve, ato i keni në herë më keq se ne. Unë do të thoja që kjo negociat është antiteza e momentit votimit. Pra, zgjedhjet e Kosovës patën sokol dy pamje. Dhe këtu më duket mua që momenti pozitiv, ajo sinergji pozitive që u prodhua në momentin e votës dhe të administrimit imediat të votës, numërimit të saj, daljes rezultatit dhe njohjes rezultatit, nuk përkoi me kulisën e gjatë që filloi në lidhje me ndarjen e pushtetit të ri. Unë besoj që ky kontrast ka krijuar edhe një shije të keqe përgjithsisht tek opinioni publik, i cili sheh votohet shpejt, qartësohen shpejt ujërat, po prap diku ngec diçka. Dhe prap ngec mekanizmi në momentin e përkthimit të majorancës së re në projekt qeverisje. Pra, megjithatë, se Arianin e shoh që nuk është dakord, është e drejtë që të pritet të konsumohet i gjitha fati kushtetues që partitë kanë. Ka dhe një premis tjetër, Arian, dhe këtu jam sërish dakord me zotin Hoxha, që mos harroj, në Kosovë u votua 2 fytyra të reja si sfidues pushteti. Çfarë doli pas zgjedhjeve? Ekziston thënia, edhe sot e lexova për herë të fundit, votuan vjosën, na doli Isa. Pra, si thonë francezët, superen pjatat tjetër. Ky është problemi superngror. Problemi është që LDK me një kartë tjetër luajti në zgjedhje. I fitun me Osmanin, po negociata ulën në kartë tjetër ul për të ndarë pushtetin. Unë mendoj që kjo, duke e parë nga larg, besoj nuk e kam gabim. Pra ju e leni përgjegjësinë në 50 me 50. Unë e lë përgjegjësinë tek pamundësia e dy partive për të përkthyer majorancën e re në qeverisje. Natyrisht pastaj akti i konjuftës është një akt i habitshëm që të ndahet një post aq i lartë, i ndar nga konteksti i gjithë listës tjetër të posteve që dy partitë duhet ndanin mes tyre. Kjo është 2-3 fjalë shkurt. Së pari të dy partitë politike, para se ne të fillojnë në fushatën zgjedhore, kanë bërë përpjekje që të bëjnë koalicion para zgjedhor. Dhe të dy partitë politike, fushatën zgjedhore kanë pas të drejtuar kundër Partisë Demokratike të Kosovës, po jo vetëm kolegët në opozit, po edhe me kolegët që kemi qenë në qeveri, kanë qenë kundër neve si subjekt politik, dhe ne realisht kemi qenë garë pothuajse me të gjithë. Me ata që kanë qenë opozit dhe me këta që kanë qenë në pushtet. Por u pat kriju bindja dhe përshtypja
se këta do t'jenë forcë e ndryshimit. Dhe nëse ndryshimi konzumohet për 3 muaj, se kush mund t'jetë president i vendit, nëse programi politik dhe prioritetet e qytetarëve nuk janë pritje konkrete, nuk janë tema konkrete të takimeve në mes të subjekte politike, por bëhen deklarata dhe nuk duhet ju referohem kush çfarë tha në cilin takim, kush pretendoi eja ngritmi nga tavulina se s'ka mbet asgjë që diskutohet. Unë shoh si krizë të mirëfillt të shumicës parlamentare për ta udhëheqë vendin dhe për të formuar institucionet. Nëse do që do të formuar brenda 4-5 ditësh, për neve si subjekt politik është në rregull. Së dyti, e kam përshtypjen që nuk e kanë vedijen e urgjencës cilën është Kosova. Dhe urgjenca në cilën është Kosova është që bashkësia ndërkombëtare gjatë komplet 2019-s, sidomos partnerët tonë amerikanë, kanë pritë që do të ketë një shpejtësi të re në dialog. Dhe koalicioni, çka e konstatuat gjithë, përbëhet prej 2 partive politike. Një parti politike e cila ka kundërshtuar edhe dialogun, po dhe procesin e shtetëformimit Kosovës si vetëvendosja nga fillimi, dhe një parti politike, si LDK-ja, cila ka pas një barë tjetër mbi supe. Dhe unë kam dyshime serioze që do të ketë një platformë qeverise të mirëfillt, e cila mund ta përmbyll procesin e shtetëndërtimit në cilën është Kosova. Ne presim që në vitin 2020, sidomos mas tyre lëvizjeve të fundit të ambasadorit Grenell, por edhe mas përkushtimit administratës amerikane, që ta kemë një shumicë, ku ata mund llogaritin vetëm një gjë, se cili do të jetë kontributi i opozitës. Por të kesh përplasje, plasaritje, keqkuptime në formimin e qeverisë, jo për tema programore, po për tema postësh. Dhe frika kryesore, ta tham një fjali se e zgjata dhe premtova që do të jem i shkurt. Frika kryesore e tyre është që nëse tash nuk ka një marrëveshje të mirëfillt në mirëbesim se kush do të jetë president, mund të bëhet qeveria në atë moment kur zgjihet presidenti. Po është rrezikuar që tani. Do një pyetje, kështu fare, më falë. Ju e dini që ka pas një debat të vjetër dhe të rinj, se cili nga institucionet është udhëheqës në procesin e dialogut me Serbinë, të ardhshëm të paktën, mes zotit Thaçit dhe zotit Haradinaj, ka pas dhe shkëmbime nëse duhet të jetë qeveria që ta përfaqësojë. Po, dakord, vetëm se në kontekstin e ri doja ta pyesja zotin Hoxhaj. Ju si e shihni çështjen e përfaqësimit kur ju me drejt vinin duke se jo vetëm 2 komponente. Pra, a mund të ndikojë edhe kjo dhe LDK, por edhe presidenca ka konceptet, vizionin, qëndrimet e saj në lidhje me dialogun. Si do të mund të formsoj mes këtyre 3 komponente nëse ne do të kishim një fillim në të ardhmen e afërt dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit, një qëndrim i përbashkët mes qeverisë në njërën anë, 2 partive që e përbëjnë dhe presidentit. Pra, si e shihni këtë proces? Duke qenë se shumë delikat si proces. Më varet se për cilën fazë të dialogut po bisedojmë, nëse është fjale për marrëveshje të karakterit më shumë praktik, teknik, pragmatik, është punë e qeverisë. Nëse flasmi për marrëveshjen përfundimtare Kosovë-Serbi, e cila do të përfshi edhe njërin e ndërsjellët, edhe aspektet e sigurisë, edhe bashkëpunimin ekonomik, edhe do t'ja mësoj Kosovës që të antarësohet në OKB, unë nuk mendoj që kjo temë është vetëm e qeverisë, është edhe presidentit, dhe opozitës, edhe e qeverisë, parlamentit, edhe kuvendit, edhe opozitës, me që të gjithë do duhet jenë hartus të pritjeve të Kosovës në një proces tillë, dhe vetëm nëse jemi bashkë mund të mbyllim një proces të tillë. Nuk mund të përmbyllet pa një bashkëpunim të mirë mes presidentit dhe kryeministrit, nëse kem parasysh edhe situata
tjera konkrete, që në anën tjetër është ullur presidenti Vučić, dhe tashtu nuk po flas për format të dialogut, a do të ulet një kryeministër me një president tjetër, po për shkak të gravitetit asaj se çfarë përfaqëson zoti Thaçi si presidenti i Kosovës. Po përtej kësaj ane formale, nëse duam ta mbyllim këtë temë, edhe pse ne jemi në opozit, pritjet tona kanë qenë që sjellja e tyre politike do të jetë më apjekur, më racionale, dhe këtu ju kërkoj falje, nuk është mirë ta merrni nga një herë referencë këtë vitin e fundit të Shqipërisë, nuk është referencë e një situate normale, është e pazakontë. Dhe nëse nuk keni term se si ta përshkruani situatën në Shqipëri, ma shumë se sa krizë politike, po kjo në një vend si Kosova, i cili ka institucione dobta, në kuptimin se janë treja, dhe nuk është Belgjika, cila ka një luks të tillë. Ne kemi fare dhe rrim pa to. Shumë, sepse kjo është temë interesante dhe tonet e shtruara e bëjnë shumë më kualifikuar debat. Se pa Skënder, unë ti ke konceptin tënë pse kjo zgjatje, stërzgjatje, që si duash në një farë mënyre paragjykon apo dëmton atë mesazh mirë që nga zgjedhjet. Tani mu them parë me realizëm, Kosova nuk pretendon që të jetë një model për Suedin. Kosova mund të jetë një model për Shqipërinë dhe 6 fitore madhe kam bërë një parë zgjedhje të cilat ne s'po i zgjidhim. Dhe vazhdon tjetër. Patjetër. Nuk e thasë se. Jo, dakor. Vazhdon tjetër. Vetëm të dalim nga sensi krahasimor, se po ngelim ke sensi krahasimor, nuk është debati mbyllur. Jo, e di pse se ka shumë më tepër sens themun që ne të krahasohemi me njëri tjetrin. Pse? Sepse nuk është dhe thelbi debatit sot, sot duam të kuptojmë çfarë po ndodh në Kosovë. Ja ta them, sepse zoti se ka shumë ngjarje edhe midis Kosovës dhe Shqipërisë. Ndërtojmë kritika ndaj një koalicioni i cili ende nuk ka ndaj një koalicioni i cili ende nuk ka prodhuar një qeveri. Pra, ne po ndërtojmë kritika ndaj një qeverie e cila nuk ka lindur. Dhe unë them, të lindi njëri kjo si qeveri dhe pastaj të flasim edhe saj. Dhe tjetra, unë e pranoj që ju në pozicionin tuaj... Pak i minë thojsa seksuale, vetëm Krishti ka lindë. Jo, mirë, në rregull. Shiko, unë them të ne jemi të lirë të bëhet fëmia do dy, e kupton? Po pra, nuk duket që janë dy. Në fakt janë dy palë që po bëjnë përpjekje, janë në shtratin e tyre, po pretendojnë ta bëjnë fëmijë, janë shtatin e demokracisë, kjo është e rëndësishme. Ne nuk kemi qenë në shtatin e demokracisë, kemi 30 vjet dhe xha kjo është i fitore, por desha thosh edhe gjë, ju në pozitën e tuaj politike kritikoni këto palë me drejt në shumë aspekte, që kanë diferencë në qëndrime, por mos harrojmë gjë themelore. Ju në qeverisje kishit një konflikt madh mes kryeministrit dhe presidentit të Republikës për taksën. Ç'a ndodhi nga pra ishte një distancë aq e madhe që ka provokuar i cili dha fund qeverisë. Atëre, në qoftë se po për në rregull, po në qoftë se ne nuk do t'u japim të drejtë tyre që ende nuk e kanë krijuar një qeveri për t'i ndërtuar kritikën pas. Po ti sapo dhe argument për kundër asaj që mbron vetë. Jo, s'o vjen keq. Ja pra urdhërosh. Në qoftë se mjaftoi një veprim, dhe qeveria mori fund. Një vendim për taksën dhe qeverisja mori fund. Më fal, në qoftë se nuk do ta kishin thirrur zotin Aradina, e kam përshtypjen që nuk do të dorëheqen. E thërritën dha dorëheqen në mënyrë dinjitoze që zota bënte asnjë nga këta tanët. Prandaj edhe njëri janë shembull pozitiv, por unë jam duke thënë gjë tjetër, jam duke thënë të gjë, që në qoftë se që nga e legjitimuar e përligjur që ne ndërtojmë kritika për këta që kanë mosmarrveshje, po të them edhe këtë tjetër, po edhe këta në qeveri me presidentin pat një mosmarrveshje themelore lidhur me taksën që bëshin. Ta thotë zoti Hoxha Rashi vetë. Po ti lëm ta bëjmë qeverinë të lutem. Këta se kanë bërë ende. Ky është problemi. Po pra, analizë po bëjmë. Ne mos kemi paragjykues ndaj tyre. Të krijojë qeverinë dhe pastaj do kemi shumë element për t'i kritikuar. Unë mendoj jam i përmbajtur në raport me asë si janë sjellë ata me Partinë Demokratike të Kosovës. Ne 2014 kemi pas ashtu zgjedhje të lira, fair, demokratike, sikurse këto në tetor të 2019-s. Për 6 muaj, Lidhja Demokratike, VV-ja, Aleanca për Armërinë e Kosovës dhe Nisma krijuan një blok të partive politike i cili thirrën vlan dhe bën përpjekje që ta bllokojnë Partinë Demokratike të Kosovës, e cila kishte fituar zgjedhjet që të vjen në pushtet. Dhe ne e kalum krizën atë kohë
po edhe me një ide, me një pritje që do të përmbyllmi disa procese të shëndërtimit Kosovës, duke ftu Lidhjen Demokratike dhe duke bërë Isa Mustafën kryeministër, ku kem paguar një çmim shumë të lartë politik, si subjekt politik. Do të thonë jam i përmbajtur në raport me atë se si janë sjell ata me PDK-n kur ka dalë PDK-ja parti e parë. Por nëse do të ketë qeveri, është në rregull, ne presmi që të marrin përgjegjësitë. Por ne nuk e kem luksin në raport edhe me Shqipërinë, në raport edhe me vendet tjera të rajonit, me që pritjet e cilat i ka vendi janë krejt tjera. Dhe në fakt, zoti Hoxhaj, ka një irritim po lexosh në rrjetet sociale për këto temi të qytetarëve të Kosovës, ka një irritim shumë të madh për këtë stagnacion. Po ju thatë, ama, që PDK-ja është e gatshme të rinë opozitë dhe nuk është se jeni entuziast, apo nuk është se për shembull për ju, se këtu në opozita shqiptare, kushdo që të jetë në opozitë, të nesërmen që bëhet opozitë, do zgjedhjet reja dhe të fitoj prapë zgjedhjet. Ndërkohë ju thoni që jo, ne jemi në opozitë, vendet s'ka pse shkon zgjedhjet reja. A keni frikë? A ka frikë PDK-ja nga zgjedhjet e reja? A ka frikë PDK-ja që në këtë situatë stagnacioni, irritimi, frustrimi, vendosja mund të fitojë edhe më shumë pikë nëse mbahen në zgjedhje dhe dali fituese e vetme në zgjedhje. Zoti Kurti në intervistë me mua në tetor pasi ai u shpall fituesi zgjedhjeve, tha se nëse do të ketë marrëveshje, vetvendosja është gati të futet në zgjedhjet e reja. Ne nuk kem frikë nga zgjedhjet, por qëndrimi jonë është nuk duhet të ketë zgjedhje në 2020, me që kishëm një rezultat zgjedhor. Ne jemi të vendosën që në besmin e opozitë dhe të distancohemi nga pushteti, dhe mendojmë që është të shëndosh edhe për Kosovën dhe për PDK-n që PDK-ja të jetë në opozitë. Ndërsa unë kam qenë antar qeverie me 4 kryeministra. 2 herë kam pas zotin Thaçi kryeministër, një herë zotin Mustafa, dhe tash së fundi zotin Haradinaj, sikurse në Shqipëri kryeministri është çdo gjë. Kryeministri është qeveri, asnjë pikë e rendit të ditës, asnjë prioritet qeverisë, as ndonjë strategji, as ndonjë politikë e mirëfill programore nuk mund të miratohet nëse nuk e ka mbështetjen e kryeministrit dhe nëse kryeministri nuk e drejton qeverinë. Prandaj për mua është pa kuptim që zoti Kurti ngulmon të 3 postet. Për mua është pa kuptim që dikush pretendon që nëse subjekti tjetër politik e zgjedh postën e presidentit do të ishte problem. Sikur se në Shqipëri, po sikur se në shumicën e vendeve evropiane demokratike, kryeministri, kancelari është ai i cili vendos. Presidenti ka rolin që e ka. Prandaj unë fola më herët për këtë mungesën e vullnetit dhe mungesën e besimit të ndërsjellët mes partnerëve se si ta formojnë qeverinë. Ose mund të ketë ndonjë situatë, por nuk dua të hyj në analiza spekulative apo psikologjike, që kanë frikë të marrin barë qeverisë. Tu referoni zotit Kurti, pëse? Po natyrisht, se do thotë zoti Kurti, do duhet ta udhëheqë procesin e formimit të qeverisë. Një sikur se ka bërë PDK-ja disa herë sa i ka fituar zgjedhjet. Një sikur se bën një parti e madhe në Shqipëri në atë momentin që fitohen zgjedhjet. Ka njeriu me përgjegjësitë, po s'këne? Unë do të doja që zotin Hoxhaj ta fus pak në terrenin që ta nxjerr pak nga ai politikanit lokal i Kosovës dhe ta fus pak në terrenin që ai e njeh po kaq mirë që është ai politikës jashtme. Me lejen tënde? Me lejen ti. Pas publicitetit? Falë se prisha po. Se me prishë skenarit. Publicitet dhe rikthehemi flasim pak pikërisht edhe për implikimet e politikës jashtme, politikën e brendshme të Kosovës. Nisur nga kjo dhe nga një provokim që doja shtoj asaj Skënderit, faktit që pas takimit parë me ambasadorin Gren dhe reagimet e zotit Kurti për një marrëveshje të mundshme me Serbinë, nuk është se temi ishin shumë afër linjës zyrtare të Washingtonit. Mund të kenë ndikuar kjo dhe në këtë situatë, rikthehemi pas pak.
Rikthehemi pjesë e dytë, jemi me Zëvendëskryeministrin e Kosovës, zotin Enver Hoxhaj, i PDK-së, tashmë në opozitë pas zgjedhjeve të dhjetorit, por në detyrë, në një kohë më zgjatë ose sa duhet për shkak të një situate të caktuar politike në Kosovë, cilën Arjan Vasiari refuzon ta quajë krizë, që quhen zoti Hoxhaj. Megjithatë, i kthehemi pak edhe implikimeve në politikën e jashtme, politikën rajonale dhe Skënder. Do dojem fakt ta nisja me atë provokimin tim që mund t'i përgjigjesh ti, pastaj të bësh edhe ti shtesën tënde, që për mua mënyra se si Shtetet e Bashkuara shikojnë çështjen e zgjidhjes, pra kohën, pra duket që Shtetet e Bashkuara duan një ritë më të shpejtë. Ndoshta brenda vitit duan një marrëveshje përfundimtare, ndoshta para zgjedhjeve të nëntorit në Amerikë, pra duan një dekorat tjetër në gjoksin e presidentit Trump në këtë fushat elektorale të ngarkuar të tij. Të paktën nga mënyra si foli zoti Kurti pas takimit të parë me ambasadorin Grenell, u duk që pozicionet ishin spaku të kithta, nuk po them të kundërta, po të kithta, pra nuk ishin të përkundrejta, nuk shkonin as paralel bashkë. Dhe nuk e di pse më duket sikur kjo lloj mos përputhje qëndrimesh i mbivendoset ose i nënvendoset kësaj krize sallonesh politike në Prishtinë për momentin. Sokol, për ta filluar shkurtimisht tek provokacioni pyetja jote, që është me drejtë themun, kur Donald Trump fitoi në nëntor 2016, u kujtua se ai nuk do të kishte një politikë të jashtme për këtë pjesë të botës. Shumë i impenjuar në atë që konsiderohet si të qenit një business oriented, pra të orientuar drejt rishikimit më së shumtit marrëveshjeve ekonomike në Amerikën Veriore, por edhe disa marrëveshje tjera që kishte lënë qeveria Obama me vende azjatike, marrëdhënie tregtare me Kinën etj, po. Dhe shumë pak i fokusuar mbi çështjet evropiane, madje një lloj politike përbuse, doni të jeni në NATO, duhet paguani etj, duhet të rikonceptojmë aleancën e nuk është më Evropa qendra gravitetit. Domethënë, kujtoje se nuk do të kishte një politikë evropiane të mirëfill dhe aq më pak ballkanike si një rajon brenda Evropës. Po përkundrazi, u pa që të dërguar special në u pa që me atë që përflitej, dhe unë këtu do të doja t'i merr një mendim edhe zotit Hoxhaj, ndjes për pyetjen e gjatë, me atë që përflitej si projekti i korrigjimit kufitar fillimisht dhe më vonë dhe me procese të tjera për të ardhur deri tek ajo që ti e kujtoje në editorial me drejtë, vendosja brenda pak orësh e një linje ajrore shumë kontroverse në kushte të tjera dhe pa debat për shkak të ndërhyrjes forte edhe të presidentit vetë. Dhe përshëndetën gjithë ata që kundërshtonin ministrin, ndërkohë ajo praktikisht unë dua ta sjell pra logjike e asaj në terrenin kosovar duke ju drejtuar Zëvendëskryeministrit që të na jap një mendim rreth asaj që mund të ishte një politike re jashtme e qeverisë që po pritet të vijë, në sensin që nëse qeveria ku ju jeni pjesë shkoi deri tek taksa shumë e debatuar ndaj Serbisë, tek kontestimi i hapur i kryeministrit për atë që shihej si korrigjim kufitar, por edhe i shumë komponentëve të tjerë politik në Prishtinë, unë pyes me veten time dhe dëshiroj një mendim dhe nga ju, cili do të ishte qëndrimi i ri në politikën e jashtme të qeverisë së ardhshme Kurti për çështje të tilla siç është dialogu me Serbinë që sapo tham, Schengeni ballkanik, taksa që përfshihet këtu 100% ndaj produkteve serbe. Pra të gjitha këto temat nxehta, sipas jush, si do të menaxhoheshin nga një ekzekutiv i ri që do të kishte, dhe ju e thoni me drejtë, një kryeministër gjithfuqishëm, sepse i tillë është kushdo qoftë, pavarësisht nga emri, por që do quhesh Albin Kurti, i cili në thelb konteston shtetin kosovar, flamurin, se ka qef etj, ka një politikë josh të pambaruar ndaj negociatave me Serbinë, pra një qasje shumë agresive që Sokoli e vuri re me drejtë duke që edhe amerikanët, nuk është sekret besoj unë, nuk është se e duan. Ishte publike, reagimi zotit Kurti, një timonier të tillë të anijes në një kohë kaq delikate kur kalon në përshkëmbij të nënujshëm. Pra ju si e shihni këtë? Nuk di se si do të sillet qeveria ardhshme apo zoti Kurti si kryeministër për tema tilla.
me që deri me tash nuk kem pas as ndonjë pjesë të programit i cili do të mund botojnë e media para se të miratohet në kuvend, se cili do të jetë qëndrimi i tyre për dialogin dhe për shumë tema. Diçka dihet që procesi është kundërshtuar nga ta, marrëveshjet janë kundërshtuar deri me tash. Nga ta, përderisa Lidhja Demokratike e Kosovës ka qenë qeveri me ne dhe ka pas një rol krejt tjetër. Dhe se si do të harmonizohen, nuk më them asgjë, nuk dua të flas në emër të një qeverie që do të formohet prej partive tjera politike, po ta dija, po të ishte 100 ditë që i parë kësaj qeverie, ndoshta mund ta jepja një vlerësim parë se çfarë po mendohet dhe çfarë është shkruar në letër dhe çfarë po pretendohet publikisht. Por çfarë po ndodh këto ditë në raport me dialogun Kosovë-Serbi, duhet shihet me një kontekst më të gjerë. Ne në këto 4-5 vitet e fundit, prej 2014-ës, kem kërkuar që të afatizohet dialogu Kosovë-Serbi. Pas marrëveshjes që kem arrit në vitin 2013, kërkuam që dialogu të ketë afat dhe të ketë qëllime të qarta. Natyrisht që në 2011, kur ka filluar një proces tillë, ne kem pritur që gradualisht përmes disa temave teknike, praktike, mund të krijohet një klimë e normalizimit në mes të dy vendeve, por ka qenë kërkesë e jonja. Dhe unë sa kam qenë minister i jashtëm, në disa vende ne kem kërkuar që partnerët tanë dalin dhe ta emrojnë sakt marrëveshjen, ta emrojnë kuptimin e asaj që marrëveshja nuk mund të nuk do të përdorë prej partnerëve tanë termi se si u përdor prej Bashkimit Evropian një marrëveshje obligative ligjore, që është një term me shumë kuptime, por të thuhet për njohje të ndërsjellët. Dhe aja se çfarë ka dalluar administratën e presidentit Trump, është që këta e kanë përdorur një term të tillë si qëllim i marrëveshjes. Dhe jo vetëm reagimi i tij kohëve të fundit në Twitter mas arritjes së marrëveshjes për linjen e fluturimeve ajrore Prishtinë-Beograd. Por ju dini që në dhjetor të 2018-ës ai dërgoi një letër presidentit Thaçit dhe presidentit Vučić, e cila në histori të raporteve të Kosovës me Shtetet Bashkuara të Amerikës është e barabartë me atë paralajmërimin e famshëm të presidentit Bush të vjetër në atë dytën. Është njëri prej vijën e kuqe, është njëri prej dokumenteve më strategjike. Prandaj çfarë po ndodh këto ditë me iniciativat e kur vendos linja ajrore, vetë presidenti Trump doli dhe përshëndeti. Po, se do të thotë prania. Duke që ka një vëmendje, duke që po ndiqet çdo hap i vogël. Prania e këshilltarit të sigurisë kombëtare në takim dhe mbas kontakteve që ne kemi pas deri më tash edhe me anëtarë të tjerë të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, ata shohin dialogun Kosovë-Serbi si njëri prej temave më të rëndësishme të politikës amerikane, jo vetëm në Ballkan, por edhe në Evropë. Po mandej edhe emërimi i zotit Grenell si përfaqësues i veçantë për dialogun Kosovë-Serbi, edhe ambasada amerikane në Berlin e ka një parahistori se këtë poste ka pas në kaluarën. Angazhimin e tij për Ballkan të kaluarën e ka nisë edhe Hotbruku. Dhe ai ka qenë ambasador në Berlin para se të kalon në postin e dërguarit posaçëm për Bosnjën. Kështu që është një situatë krejt e re politike ku mendoj që Kosova duhet ta shfrytëzojë. Është një interes Kosovës që ta përmbyllë këtë proces tillë. Po se si do të sillet qeveria e ardhshme, mund të debatohet. Tek marrëveshja për linjën ajrore Prishtinë-Beograd, unë shoh disa përparësi, mund të debatohet. Por përparësia e parë është që e kem një mundësi pas 21 vitësh që të fluturohet Prishtinë-Beograd dhe nga Beogradi dikun tjetër, apo Siltas. Në dy, nuk mund të ndodhë që në këto fluturime do të fluturojnë vetëm me kartat e identitetit, duhet ta përdorim pasaportën e Kosovës, që është ka me rëndësi për raportet tona bilaterale me Serbi. Në tre, kjo do të mundëson edhe normalizimin e hapësirës ajrore të Kosovës. Se ne ende se kemë sovranitetin e plot mbi hapësirën ajrore të Kosovës. Kjo është në mbikëqyrje të NATO-s.
dhe marrëveshja... Është çështje sovranitetit shtetar, është? Janë të dyja bashkë. Dhe marrëveshja... Janë të ardhurat janë të larta nga trafiku i euro. Dhe marrëveshja, dhe ka qenë betejë e vjetër. Unë jam marrë disa me këtë temë. Kem pas disa përpjekje ma heret të marrëmi përgjegjësi të reja. Dhe ne mendojmë që në të ardhmen, shumë përgjegjësi që i ka KFOR-i, NATO-ja, do duhet bartën tek autoriteti i aviacionit civil dhe Agjencioni për Navigacion. Një element i 4 i kësaj marrëveshjes është që nëse ne hapmi një korridor ajror me Serbi, shtrohet pyetja kemi me Shqipëri dhe s'kem korridor të fluturimeve ajrore me Shqipëri. Kosova ka vetëm një korridor të fluturimeve me Maqedoni. Do ta kemi një korridor të fluturimeve me Malin e Zi, nëse bajmë me Serbi. Dhe mbi gjitha do të ishte një lloj përmbyllje. Po nuk duket pak hipokrite, Enver, fakti që shumica atyre që në rrafshin pragmatik që kritikuan themi përpjekjet e Tiranës zyrtare, mos duhet vë emër konkret, pra kryeministri apo Tiranës zyrtare, dhe u kritikua etj, dhe nga ana tjetër nuk u kërkua që të paktën kur u duhet rokit kjo me drejt për gjithë këto avantazhe që thoni ju, që i jep Kosovës, thjesht fakti që shqiptarët e Kosovës do shkojnë në Beograd dhe do t'i lejnë policit në dorë në aeroport pasaportën e Kosovës është sukses në vetë, edhe sfidë historike. Po nga ana tjetër nuk themi duket pak hipokrite fakti që ndërkohë që duhet rokitet kjo, kundërshtohet ideja e një themi lëvizje të lirë, pa pasaportë apo me kartë e identiteti. Pra ka një apo mungesa e linjës Prishtinë-Tiranë, për më keq. Pra ka një, mos themi hipokrizi, por ka një dualizëm çuditshëm në qëndrimeve. Tek mini Schengeni ne kem rezervat tona dhe rezervat tona nuk të paktën të mia nuk kanë bëjnë me ndonjë retorikë kështu ditore politike, çfarë tha kryeministri Rama dhe çfarë do duhet themni në Prishtinë, po ka një histori të kësaj ideje. Dhe në pikpamjen tonë, korniza pari një ide e tillë ka qenë Unioni Doganor. Dhe unë se zgaboj një herë kem diskutuar së bashku të katërt këtu para disa vitesh. Temën e Unioni Doganor. Unioni Doganor ka qenë i propozuar prej diplomacisë serbe, dhe këtu nuk do të them që me një Schengeni, tash në mënyrë automatike, se nga një herë. Po Unioni Doganor ka qenë i propozuar prej diplomacisë serbe, dhe për herë të parë një gazetë austriake në shkurt të 2016 ka bën një raport për domosdoshmërinë e një Unioni Doganor në Ballkan. Dhe kur ne kem marrë kontakt me këtë gazetë austriake me di prese, kem kuptuar që serbët kanë shpërndarë një non-paper, një dokument që promovon idenë e Unionit Doganor. Mandej pjesa e dytë e një koncepti të njëjtë ka qenë zona përbashkët ekonomike në Ballkan, të cilën ne po ashtu kemi kundërshtuar. Dhe së treti është ideja e mini Schengenit. Kjo është sa takon historisë se si ne e shohim në Prishtinë produktin e sotshëm të takimeve që mbajten edhe në Tiranë, edhe në Ohër, edhe në Novi Sad. Së dyti, të tre kryeministrat folin për katë liri, lëvizjen e lirë të njerëzve, të maldrave, shërbimeve dhe të kapitalit. Ne me Shqipëri udhtojmë me kartat e identitetit, njëjtë edhe me Maqedoni, njëjtë edhe me Malzi. Edhe ne gjithashtu. Po, edhe ju. Por ne edhe në Serbi. Kemi ne në Serbi shkojmë me kartën e identitetit. Vetëm problem që ka kemë është Bosnia. Edhe Bosnia në raport me Kosovën. Ata kanë vendosur regjim vizash, edhe ne kemi vendosur për ta regjim vizash. Tek ofrimi, tek çështja e levët punës dhe diplomave, këto janë temat cilat duhet zgjidhen në rrafshin bilateral. Çdo që është paketimi, çdo që marrët takimi mund të jetë multilateral. Një shtet do të nënshkruajë marrëveshje bilaterale me një shtet që ta rregullon çështjen e levëve të punës dhe njohjes së diplomave. Tek çështja e kapitalit edhe malrave, kjo është temë e cila është rregulluar përmes
ceftës. Po ne shqetësim çka kemi na të natyrës komplet politike është që ne nuk jemi të gatshëm ta ndajmë sovranitetin me një shtet, sikur Serbia e cilin je Kosovën. Në shqetësim më të madh çka kemi të natyrës gjeopolitike është se Serbia në tetor të 2019-s ka nënshkruar marrëveshje të tregtisë lirë me komunitetin euroaziatik, që udhëheqet prej Rusisë. Dhe nëse Ballkani do të ishte një zonë i bazuar këto parime, në një farë forme do të ishte edhe zgjatje, se Serbia ka marrëveshje tregtisë lirë. Pra do hapesh të thonë ju një kanal për qarkullimin e parave nga kjo zonë drejt tokave shqiptare. Ana Brnabić, si kryeministre e Serbisë, në tetor të 2019-s ka nënshkruar marrëveshje me komunitetin euroaziatik. Deri më tani Serbia ka pas marrëveshje tregtisë lirë vetëm me Rusinë dhe me Bielorusinë. Tash ka me gjitha amerikanë kanë këto shqetësime, apo jo? Ju e dini domethënë se sa nuk janë kundër vënat Serbisë. Pozitiv në parim kanë qenë ata, domethënë. Ndoshta ata kanë një vizion më global, jo kaq të detajuar. Ju keni drejtë që këto detajet e vogla që mund t'i quajmë edhe truket e vogla dhe hollësitë që natyrisht djalli fshihet në detaje, është shprehja. Por nga pikpamja parimore dhe politike, gjeopolitike, kjo lloj nisme që quhet e mbi Schengenit, duke qenë se bazohet dhe në ato lirit që ju thatë, që janë lirit që kanë ndërtuar Bashkimin e Sotëm Evropian si koncept e bazë, ka marrë edhe sfundi nga Merkel një mbështetje të hapur. Dhe me sa unë dëgjoj dhe shoh dhe kuptoj, edhe Amerikanët janë një lloj sponsori politik nga mbrapa i kësaj nisme. Tani, nuk është se ne themi që perëndimorët i kemi me vete dhe çdo gjë që ata thonë është e mirë, po është një faktor i cili është determinant shumë shpesh në qëndrimin e shteteve të vogla. Pa ata ne s'do ishin. Po, do të thotë që qëndrimi i tyre shumë shpesh është esencial dhe vendimtar dhe nuk di, është ky një qëndrim afatgjat mendoni ju i politikës kosovare dhe i shtetit kosovare, apo është një qëndrim i cili do të mund modifikohet me kalimin e kohës, qoftë se mund bëhen dhe disa korrektime të procesit? Ne kemi bërë një analizë të brendshme të cilën nuk e kemi bërë asnjëherë publik, se ku vërtet janë interesat e Kosovës. Dhe interesat janë mbi gjitha të natyrës politike. Do të thotë mosnjohja e Kosovës nga ana Serbisë, për ne është problem i madh dhe serioz dhe ne nuk mendojmë që në një lloj ripaketimi të një ideje të tillë. Po që Serbia thotë më mirë që s'vjen Kosova se e përfaqësojmë ne ndërkohë. Edhe ju dini që është dhe kjo lloj teze, ka thënë Daçish për shembull, që nuk ka nevojë pse të vinë, jemi ne. Nëse, por kjo pastaj e kalon problemin. Kjo është cinizëm. Kjo është cinizëm dhe është edhe provokimi i rëndë, sepse kjo pastaj e kalon përgjegjësinë nga Kosova te Shqipëria. Se Shqipëria e pranon që Serbia të përfaqësojë Kosovën. Zoti Hoxhaj, prezenca e Kosovës që do të ulet, do të ketë me flamurin e saj, me përfaqësuesit e saj zyrtare të tjerë, krijon të kundërtën pikërisht kësaj gjëje që është shkon drejt njohjes më shumë se sa drejt mosnjohjes. Tani kjo është më shumë me logjik se sa me një lexim. Po e njëjta që më thuhet edhe për linjën ajrore, Po linja ajrore është vështirë të shohësh po pozitivitetin e një linje ajrore si ur komunikimi. Dhe të hedhësh poshtë pastaj diçka tjetër e cila gjithashtu ka të bëjë mbi komunikimin në një pjesë të madhe. Pra, kur ti e shuan linjën ajrore Prishtinë-Beograd hapse, atëherë pse lëvizja e lirë quhet mbyllës? Domethënë kjo është një pyetje ndoshta naive që do thotë mënyra se si mënyra se si është nis procesi kur ka ndodhur takimi i parë në Novi Sad, ne nuk kemi pas informatën e Prishtinë. Po për më shumë nuk kemë pas as thirrje. Kjo pastaj. Kosovës ka pas ftesë. Në mendoj që kryeministri Rama do duhet ta ndante një gjë të tillë me ne. Okej, te çështja e vetëm një sekond. Po flas. Jo, dakor. Tek çështja e transparencës, tek çështja e mos pasjes ftesës, i bie që do një rënd. Nuk ka të bëjë vetëm me transparencën, ka të bëjë me atë që në iniciativat e tilla rajonale, para se ndodh iniciative të tillë, shtetet anëtare kanë faza të ndryshme të konsultimit paraprak në nivel të ekspertëve, në nivel të diplomatëve, ku shprehen pikpamjet e tyre. Realisht procesi ka nisë
kur Kosova është vendosur pothuajse në margjin të një procesi të tillë. Por është vendosur me qëllim, thoni ju? Jo, nuk dua që të akuzoj dikan se është vendosur me qëllim, pa qëllim, po shpjegoj vetëm anën teknike që Kosova nuk ka pas ftesë në Novi Sad, Kosova ka marrë një ftesë në Ohër pa një informim para prak se cili është qëllimi i takimit, sikur se ka ndodhur njëjta edhe me Tiranë, por friga jon është mbi gjitha e natyrës politike. Ne mendojmë që nuk do duhet ulmi në një grupim jo formal të shteteve, kjo nuk është organizatë, në një aleancë të shteteve për disa tema, para se Serbia të zgjidhë disa tema bilaterale me ne. Ndërsa për shumë tema të cilat Schengeni menon që do duhet t'i adreson, ne kemi bërë marrëveshje me Serbi për lëvizje të lirë. Ne kemi bërë marrëveshje me Serbi për diploma, se ka respektuar asnjëherë. Dhe nëse ndodhen takime të tilla, realisht i bjerë edhe shfuqizim, apo jo shfuqizim, po më shumë në nënvlerësimin e marrëveshjeve që kemi arritur më tash me Serbi. Por frikën e kemë mbi gjitha për atë që ne nuk jemi gatshëm ta dajmë sovranitetin tonë me dy shtete, edhe me Serbinë dhe me Bosnjën, të cilat nuk e njohin Kosovën, dhe mos ta dimë se në çfarë projekti politik po hym. Edhe Malizi ka pas hezitime për një temë tillë. Edhe ka pas reagime të forta nga Gjukanović dje sot. Po, Arjan Djes. Jo, nuk ka problem. Atëherë në fund kemi qenë këtu bashkë me zotin Hoxha. Zoti Hoxha na ka falë një libër ti, na ka dhuruar, të paktën mua, po besoj gjithë këtu ngritej një shteti. Unë e kam lexuar me njerëz sepse më intereson involvimi në problematikat e Kosovës, dhe zoti Hoxha aty mes shumë parimeve që janë themelore në diplomaci për marrëveshje mes shteteve, thoshte që suksesi i një marrëveshje varet nga leverdia që ajo ka. Tani marr shkak nga kjo, nga ky parim i madh, themelor në diplomaci. Kthehemi pak tek marrëveshja për transportin. Çfarë unë mendoj që problemet mes Kosovës dhe Serbisë nuk janë probleme ekonomike. Vajtom. Problemet mes Kosovës dhe Serbisë nuk janë çështje transporti. Kosovarët nuk kanë nevojë që të jenë pasagjerë. Nëse ne donim të zgjidhim çështjen e njojës të qytetarit të shqiptarit të Kosovës si pasagjer, e zgjidhim me targat e makinës, për shumë. Fudheshim territori Kosovë, Serbisë me makina me targa Kosovë, me patenta Kosovëve. Përse ne duhet bënim një marrëveshje për transportin ajror Prishtinë, Beograd, ndërkohë që ne jemi shumë qartë që nëse ka një leverdi në këtë operacion, këtë ka Serbia. Në mbështemin tim, Kosova në terma ngushësisht ekonomik nuk është se ka një leverdi të madhe. Okej, lëvizje e lirë, por ky ngel një term shumë efimer. Unë mendoj që Serbia, duke qenë edhe një shtet potencialisht më i fuqishëm se Kosova, etj, kam shumë leverdi e para. E dyta, unë mund pranoj pjesërisht nga ato çfarë ju thatë lidhur me interesin e marrëveshjes. Por gjëra duhen të thonë, mendoj unë, ndoshta më detajuara, më të artikuluara, jemi si që nuk e kam pasur mundësinë dhe konë që ta shikoj marrëveshjen në detaje. Por me aq sa kam parë, Kosova në marrëveshje është një palë juridike. Nuk është një entitet sovran me subjektivitet juridik ndërkombëtar. Nuk është. Është thjesht një palë juridike. Kemi një rikthim, një rinovim të fusnotës të 1244-s. Pra praktikisht në vështrimin tim, marrëveshja në terma të marrëdhënieve të drejtë për drejta mes Kosovës dhe Serbisë ka një interes, e kupton, të një teatraliteti politik, diplomatik, ranal, po në thel për Kosovën, pra për raportet politike dhe jo ekonomike të saj me Serbinë, unë nuk shikoj në një avancim. Së pari, së dyti, është një marrëveshje, në vërtetë ju mund ma hedhni poshtë, të paktën në perceptimin im, kjo është një marrëveshje imponuar.
Një marrëveshje që ishte imponuar Kosovës kjo dhe marrëveshja për Kurullat, në vështrimin tim. Është një marrëveshje e cila është bërë në një selin e një shteti shumë mik thonin, shumë mik të Kosovës, por është bërë gati në një anashkallim të pashpjegueshëm të faktorët evropian dhe veçanërisht të Gjermanisë. Pra gati duket si një sfidë mes administratës amerikane dhe administratës gjermane në vështrimin tim. Shteti gjerman, Bashkimi Evropian në tërësinë e tij, po veçanërisht Gjermania, vendi ku firmos marrëveshja, pothuajse është në padjeni të plot. Të paktën unë e kam lexuar këtë ditë. Unë e pranoj që shumë çështje, shumë marrëveshje Kosova do duhet i firmos sepse është një shtet i cili njohjen e fundit mos gaboj e ka të vitit 2018 dhe 2017. Njohjet janë stopuar. Madje ka të dhëna që ka një lloj regresi, pra ka çnjohjet Kosovës, pavarësisht se në drejt ndërkombëtare ky është një koncept anormal, por ka çnjohjet Kosovës. Pra, në qoftë se ne e shikojmë Kosovën sot, në një situatë stagnacioni sa i përket njohjeve, në qoftë se ne sot Kosovën e shikojmë në një moment stagnacioni lidhur me marrëdhëniet me Serbinë, pa dialogu është i stopuar, unë e shikoj vërtet anormale, është një lloj deus ex machina, quheni si doni këtë marrëveshjen. Unë në princip kam qenë pro Schengenit ballkanik. Dje që atë ditë kemi qenë bashkë në emision me zotin Balla, ditën kur është anoncuar dhe kam qenë qartësisht pozitiv si ide. Por nga ana tjetër kam thënë që kjo si ide mund të jetë pozitive vetëm nëse Kosova e pranon atë. Në momentin që Kosova nuk e pranon për shkaqjet saj, unë them, Schengeni ballkanik është i pakuptimt. Përse e them? E them këtë sepse unë mendoj që faktori shqiptar duhet të jetë unison në qasjet rajonale. Në ekuilibrat rajonal ne duhet të qasemi si faktor shqiptar, me diferencat që mund të kemi, me ndryshimet ekonomike, me ndryshimet që mund të kemi të lidhur me doganat, me etj, por sa i përket çështjeve që atakojnë në mënyrë të drejtë për drejtë interesat e Kosovës, unë them që faktori shqiptar duhet të qaset në mënyrë të unifikuar. Dhe që në momentin që Kosova mund ta ketë gabim, unë nuk futem atë, por politika kosovare në unison e gjykon Schengenin ballkanik si të themi një sforcim, pra që ajo nuk pranon të involvohet, unë them, është momenti të themi stop. Në momentin që për Kosovën kjo nuk është okej, ne duhet të themi jo. Sepse në qoftë se ne do të avancojmë në pozicionin tonë të ndarë, po ecim ne, dhe Kosovën ta lëm të izoluar, çfarë do të bëjmë? Ne do të krijojmë thjesht, do ta lëm Kosovën në një enklavë ballkanike, ashtu si Serbia në mënyrë indirekte, ashtu si Serbia po e trajton. Sepse unë kur lexoj këtë marrëveshjen mes Serbisë dhe Kosovës, mua më duket sikur kemi një rikthim tek marrëdhëniet mes Serbisë dhe Krajinës Autonome të Kosovës. Ajo çfarë unë do pretendoja në këtë marrëveshje ishte, sepse pse bëhet unë do toja që shteti Kosovës, qoftë edhe në mënyrë indirekte, të kishte një lloj pranë, por nuk është sokol. Më vjen keq, nuk është marrëveshje. Zoti Hoxha është këtu, nuk është marrëveshje. Kosova trajtohet si një palë juridike. Unë e pranoj kur firmosim mësan, pra marrëveshjen e asocim stabilizimit, është bërë një kapërcim, një akrobaci diplomatike, sepse ne dim shumë mirë se si Kosova e anashkaloi procedurën normale për të firmosur marrëveshjen, por e pranoi raport me Europën. Por nuk mund ta pranojnë marrëdhënien me Serbinë, një shtet i cili jo për në UNESCO, jo për në Interpol, jo për në organizmat ndërkombëtar, jo për të gjitha marrëveshjet që Kosova me Serbinë ka firmosur në mënyrë të njëanshme, për mos folur për gjithë elementet tjerë. Pra, në këtë lloj arrogance të pamotivuar për mua nga në Serbisë, unë shikoj të pamotivuar mbështetjen verbtazi të një marrëveshje që në vështrimin tim në terma ekonomik Kosovës nuk do t'i prodhoj asnjë. Në vështrimin tim nuk do t'i prodhoj asnjë. Do ketë thjesht argumenta për të thënë ja, u zhbllokua edhe diçka në favor Kosovës dhe pyetja që un kam për ju zoti është kjo. Në gjykimin tuaj, në dijenin tuaj, çështja e korrigjimit kufive
është më apo nuk është më në tryezën sepse thelbi ky është. Në qoftë se nuk është ajo, Kosova është e sigurt që nuk do jetë pjesë e OKB-s edhe për shumë vite. Por kjo çështja është më në diskutim? E ke të orientuar pyetjen, ë? Sepse i heq, unë do ta kisha hapur pa pyetjen tuaj. A ka pozicionin tim lidhur me marrëveshjen, zotëri? Dakor, po i bëj një pyetje e cila shqet tjeti shumë mirë që do debatet shumë. Dakor. Po se mund të ketë dhe marrëveshje pa korrigjim kufish, për? Çfarë? Mund të ketë dhe marrëveshje pa korrigjim kufish. A, do ishte mrekullia. A do ishte mrekullia? Se dim, ne nuk e dim. Nëse dim. Ne në fakt para për betejën. Nëse dim. A ekziston më si opcion kjo apo? Do i kthejmë kësaj temës të korrigjimit kufive, po vetëm 2-3 gjëra para se të flas për korrigjimin e kufive. Një marrëveshje e tillë është një letër e qëllimit, cilën Kosova realisht në rrafshin bilateral e ka me Lufthansa. Edhe Serbia ka me Lufthansa për një vijë ajrore. Por në kontekstin tonë, faktit që pashtu për 21 vite s'ke mund të udhtojmë në drejtim të Beogradit, dhe jo pse na ka marrë malli shumë. Se dim që po ka çështë njerëzit kanë në halle, kanë probleme, shkolla, diploma, po liria e lëvizjes të qytetarëve tanë është një njollë zezë në lëvizjen e lirë qytetarëve. Sakt. Sigur ta shohësh. Sakt. Së dyti, një marrëveshje e tillë në kontekstin tonë është e rëndësishme se do ta shndronte po ashtu do ta hapë në mundësinë e korridoreve të reja që i përmend unë. Edhe në raport me Shqipërinë. Na s'kem korridor të fluturimi me Shqipëri. S'kem as me Malzi. E kem vetëm një korridor që fluturojmë përmes Maqedonisë. Po ashtu do të mundson të ardhmen që shumë përgjithësi që NATO KFOR-i, dhe sot ju keni një deklaratë të sekretarit përgjithshëm të NATO-s, i cili thotë që duhet të flasim me Kosovën se takon normalizimit të hapësirës ajrore të Kosovës. Shumë përgjithësi, shumë kompetencë të kalojnë autoriteteve tona, që deri më tash ka qenë temë tabu. Dhe arsyeja pse një marrëveshje e tillë është bërë pikërisht prej amerikanëve, dhe amerikanët kanë mund ta determinojnë, ka të bëjë edhe me NATO-n, ka të bëjë edhe me fuqinë e Amerikës brenda NATO-s. Por lajmi mirë i kësaj marrëveshjes, përtej aty në arsye që përmenda unë të natyrës shumë praktike, ka të bëjë me një përpjekje amerikane për ringjalljen e dialogut. Për rikthimin e dialogut në tavolinë, për përmbyllje të një procesi të tillë. Sigurisht që nuk mund të presim që në shkurt mund të kenë ndonjë befasi të madhe apo në mars, por unë mendoj që në verë mund të ketë ndonjë situatë, ndonjë pikë kthese ku mund të arrijë një marrëveshje të madhe mes Kosovës dhe Serbisë dhe ta mbyllë këtë çështjen e normalizimit të raporteve, cila që 10 vite e shpenzon energjinë të qeverinë. Kurtoni marrëdhënien e madhe, zoti Hoxha, pra marrëdhënie njohjes reciproke? Po, patjetër. Kush janë brenda qeverisë? Kush janë sipas jush vjet e kuqe në dialogun në Serbi? Çfarë ju nuk jepni? 3 pika 4. Te kush i vendos vijat e kuqe? Tu vim dhe ke pyetja Arianit për korrigjimin Skënder, pyetja është kush i vendos vijat e kuqe? Atë e tha zoti. Prishtina, i vendos Beogradi apo i vendos Washingtoni? Secila palë shkon me projektin e vet atje apo jo? Dhe puna kush vendos vijën e kuqe? Dakor, pra. Se projekti është një vijë e kuqe është tjetër. Po, dakor. Ne në vitin e kaluar kemi miratuar në Kuvend të Kosovës një platformë të gjitha partive politike në qeveri, edhe të Partisë Socialdemokrate të zotit Shmend Ahmeti, i cili ishte në opozit në Kuvend, ku realisht kemi vendosur parimet qarta dhe qëllimet qarta se çka pret Kosova në dialog me Serbi. Unë nuk mendoj asnjëherë në asnjë rrethon që do të diskutohet për sovranitetin e Kosovës apo për kufit e Kosovës. Do të thotë pyetja juaj, është korrigjimi kufive në tavolinë? Jo. Unë nuk mendoj që unë jam i mendimit që edhe në 2018-ën, edhe në 2019-ën nuk ka qenë në tavolinë. Ka pas disa deklaratët të presidentit Thaçi në konferenca shtypi të organizuar nga në Prishtinë, ka pas 2 deklarate në disa konferenca ndërkombëtare, sigurisht në forum Alba dhe në vende tjera, por nuk ka pas një politik shtetnore, nuk ka një dokument shkruan
as nga ana presidenti Thaçi, as nga ana qeverisë Kosovës, as nga ana e kuvendit të Kosovës në një platformë miratuar se pritja Kosovës në dialogun Kosovë-Serbi është të ndodhë korrigjimi i kufive. Presidenti e ka thonë presidenti Republikës, dhe po të shikosh trajektoren, sepse mua më kujtohet një deklaratë e zotit Thaçi në vitin 2011 në Parlamentin e Kosovës dhe ka thënë nuk mund të konceptohet në asnjë rrethana që ne të bëmë diskutim territorin e Kosovës me një deklaratë në vitin 2018 në Albek në Austri, që thoshte ne po eksplorojmë çdo lloj mundësie për të arritur një marrëveshje me Serbinë, përfshirë edhe korrigjimin e kufive. Pastaj erdhi në emision është një trajektore. Erdhi në emision të ne dhe foli për tre fshatrat e tre komunat e famshme. Është një trajektore e cila e ka thënë presidenti i Republikës. Ky është shqetësimi, nuk është se e ka thënë një politikan ku e diu një vizë 3-4. Nëse unë e them këtë gjë, e them thjesht, por nuk besoj që është vetëm shqetësimi. Jo, nuk po them që nuk e ka thënë zoti Thaçi, ka thënë zoti Thaçi, ka thënë Prishtinë, ka thënë tek ju, e ka thënë edhe disa qendra tjera ndërkombëtare, por çfarë po synoj të them është që për një temë të tillë duhet qasje më të gjerë. Nuk mundet as presidenti vet ta mbyll çështën e dialogut Kosovë-Serbi dhe ta jep skenarin se si mund duket marrëveshja. Nuk mundet as qeveria vet, nuk mundet as kuvendi vet. Dhe unë mendoj që ka parti politike e cila një gjë të tillë pranon. Mu më është dashur nga ana e Partisë Demokratike, e cilën e ka themelu zoti Thaçi me shumë shok, pas 2-3 javësh dalë qëndrim në emën të PDK-së dhe thamë që qëndrimi jonë është tërësia territoriale dhe përmbyllja e ndërtimit. Pra i dole të kundër zoti Thaçi apo? Ky ka qenë qëndrimi i PDK-së dhe ky është qëndrimi i PDK-së. Për te asaj, unë mendoj që zoti Thaçi e ka pas edhe idenë e një lloj dinamizimi të dialogut. Se çfarë ka përcjell jetën tonë politike është që ka pas njerëz që janë kundër korrigjimit të kufirit si retorikë politike ditore, por nuk kanë guxim me marr drejtimin e dialogut, nuk kanë guxim me mbyll një proces të tillë. Dhe gjëja më e lehtë është që të bën politikë përmes rrjeteve sociale, thu korrigjimin e kufirit po dhe heq ky ose po dhe heq ai, dhe të njëjtën kohë ta bllokon një proces i cili në pikpamjen time është në interes të Kosovës, është në interes të Kosovës në mbyllet kjo temë, është në interes të Kosovës që ta ngrismi flamurin në OKB. Nëse pranoni këtë, atëherë pranoni që domethënë kjo marrëveshje nuk do jetë në interes të Serbisë. Apo. Për nëse thoni që kjo marrëveshje do të jetë në interes të Kosovës, automatikisht kjo nuk është në interes të Serbisë. Jo, në interes të Kosovës ta shpjegoj kontekstin se ndoshta po nënkuptoj, po nuk po e... Se puna është nëse nuk është në interes Serbisë, si do bita kërë Serbia? Për shembull hyrjen BE, cila është thënë qartë që pas zgjidhur statusin, çështjen e dialogut dhe marrëdhënieve me Kosovën, nuk hyn BE. Nëse në tratatet europiane do ta amansoj. Serbisë, apo jo? Po, nëse flasim për... Jo, as edhe a prisni, a do të ishte në këtë sens Kosova nuk do ishte kundër për shembull një përsëritje të asaj që bëri Trump me Netanyahu që ta bënte në këtë rast. Jo, mendoj që është gjeografi tjetër dhe çka kam pa në politikë të jashtme. Gjeografi tjetër mund të jetë për ne, zoti Hoxhaj, po për një president i cili ofron $50 miliard për të blerë paqen në linjën e mesme dhe ofrohet para për të blerë Groenlandën, nuk besoj që për të do të ishte një tabu që t'i vinte një çmim financiar dhe një marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë. Nuk e besoj. Nuk besoj. Çfarë besoj është që marrëveshjen cilën do duhet ta nënshkruajnë Kosova dhe Serbia, që duhet patjetër ta ketë mbështetjen amerikane, mund të ketë ndonjë komponent se si do të shihet zhvillimi ekonomik. Në këtë kuadër e kishte edhe ofertën për Palestinën. Pas arritjes së zhvillimit ekonomik, kjo e kishte. Në fakt kjo është marrëveshje për Izrael, në fakt. A do të ketë ndonjë paku të zhvillimit ekonomik, do ta shohim një gjë të tillë, por tek dialogu është shans nëse amerikanët
çfarë po shihet që kanë vëmendje 2020-ën, që ne ta mbyllim këtë temë. Ku është interesi i Kosovës? Interesi i Kosovës është ta përmbyll shtetërtimin. Na mund ta përmbyllim vetëm kur do ta shohim flamurin e Kosovës të ngritur në OKB. Qeveria ardhshme do ta shtyjë këtë temë. Se ku do të mbesim masanej në... Qeveria ardhshme, thoni ju. Patera unë kujtoj çfarë ka thënë në emision me mua Albin Kurti. Nuk duhet lejuar Vučić që t'i keq përdor takimet dhe duket normal. Nuk është i kualifikuar Vučić që t'jeti barabartë me ne. Vučić duhet na kërkoj falje, ka thënë zoti Kurti. Përpara dhe në fakt ka një korë të tërë politikanësh dhe njerëz publik që janë bashkuar zotit Kurti. Pra, këto ngarkesat emocionale të justifikuara, të argumentuara, mund të ndikojnë apo do të jetë një vendim i ftohtë, një vendim që vjen nga Washingtoni dhe ku palët thjesht do mbyllin sytë do fermosen? Ja, mendoj që do të ketë proces të negocimit. Do të shohim se cilat tema janë në interesin tonë. Po nëse nuk ka negocim kufish, pra nëse nuk ka korrigjim kufish, nëse nuk ka çfarë do negocione atëherë? Fillimisht do ta kemë... Sepse marrëveshja nuk kupton njërin reciprok apo? Po, patjetër. Dhe për ju, edhe për gjithë ne, në momentin që thotë Serbia në Kosovën, mirëpafshim shtetet mira. Po çfarë do negocioni tjetër? Në momentin që s'ka territore për negociuar. Komunitetet serbe. Ajo se çfarë tha Skënderi është edhe në interes të Serbisë që ta mbyll këtë temë ne. Dhe nuk mendoj që këtu tema është se kush çfarë kompromisi po bën dhe kush çfarë pazare po bën me qëllim që të ketë një marrëveshje Kosovë-Serbi. Natyrisht që duhet të adresohen disa prej temave kyçe që janë për neve, për shembull ka tema që janë për shkak të kaluarës tonë. Qoftë pagjeturit, qoftë dëmet e luftës, qoftë reparacioni, qoftë suksesioni, janë temat cilat duhet të ketë një marrëveshje të tillë. Tek njohja ndërsjellë, kjo është krye tema. Aspektet sigurisë... Sot edhe Ramushit, a heqim, sa na njohi Kosova, e heqim ta. Aspektet e sigurisë janë po ashtu tema cilat... Komunitetet etnike në dy anët. Komunitetet etnike në dy anët, bashkëpunimi tregtar. Këto janë pretendimet e Kosovës. Po pretendimet e Serbisë të cilat Kosova imagjinon se çfarë mund të jenë, se ky është diskutimi. Sepse unë e kuptoj që okej, për arkiva do pretendoni, për suksesionet, për dëmet etj, jam dakord. Por ju do dialogoni me një palë e cila ka qenë shumë e qartë në pozicionin e saj. Dhe unë jam dakord me ato që thotë deri që ora zotëri, ata nuk i lënë traktatet europiane. Nëse nuk zgjidhin çështë kufire, nuk futeni tek ne, thotë Europa. Por ata kanë gjetur rrugë të tjera. E drejtë Europa. Kanë firmosur ata. Ishte drejtë Europa, s'ka problem. Sa po thatë? Me Euroazin ecin, me Rusimi kanë marrëdhënie. Pra ata kanë një rrugë dalje. Kosova është unilaterale, ka zgjedhur që të jetë qartëzi properdimore. Mirë po, a kemi më në diskutim pretendimin serb që, zotërin dashur, ato komunat sipër, të cilat janë komuna të populluara në një pjesë të madhe nga serb, t'i kalojmë këtej? Ndërkohë arri marrëveshje për gjithçka dhe ecim para, se ky është diskutimi. Nëse ju keni pretendime. Arja, nuk besoj. Nuk është pozicion zyrtare i Serbisë ndrimi i territoreve. Unë nuk di, po kjo ka qenë është më shumë suazë në një përfolje të madhe se sa... Shiko, Skënder, nuk ka nevojë se... Skënder, qa përfolje më Skënder? Ne ullë presidenti i Kosovës tavolinë dhe në tha, unë kërkoj ta përshemë në bëjnë. Sokali, nuk është korrigjimi kufitar. Jo, Skënder, serbët nuk shtrojnë problemet kësaj natyre, më falë Skënder, sepse serbët nuk e njohin fare Kosovën si shtet. A shiona thonë, ç'tu kërkojnë? Ç'a do kërkojnë ata Kosovë? Njërës ndërsjell e thotë zoti Hoxhaj, do vid. Jo, pa dakord. Se dhe Amerikanët që janë sponsor nga mbrapa, edhe Evropianët, nuk bëjnë gjysmë marrëveshje. Qofse do bëhet, do ketë një marrëveshje. Dakord, problemi janë serbët. Serbët nuk është problem Kosova në marrëveshje, janë serbët. Ka një benefit vetëm prej kësaj teme, e cila është diskutuar për një vit e gjys, që edhe shtetet e rajonit, edhe shtetet evropiane, po ato që se kanë njoftë Kosovën, sikur se Greqia, Rumania, Slovakia, Spanja, Qipër, kanë pas ma shumë frikë për një çështje tillë se sa ta njohin Kosovën territorin e saj dhe në kufit e saj. Domethënë nëse ka një benefit vogël të provokimit të menduarit në qendrat evropiane diplomatike, ka qenë kjo, se unë kam marrë disa telefonata prej miqve të vendeve jo njëseve, të cilët kanë bashkëpunuar shumë gjatë, të cilët e kanë pasi
frikë të madhe nëse ndodh një gjë e tillë. Por unë mendoj që debati, dhe nuk dua ta marr kërkan mbrojtje, dhe kanjëherë këtë shkuptuam këtu për shkak të miqësisë që kam me presidentin. Debati ka qenë pagës, jo pagës, por ka qenë debati edhe në Prishtinë, edhe në Tiranë i frymë shumë. Ka pas disa qëndrime të zotit Thaçi, po s'ka pas takime asnjëherë me Vučić për atë se si mund duket via kufitaren përputhje me konceptin e korrigjimit të kufirit. Nuk ka pas harta. Mund të ketë pas dialogje sokratike në Prishtinë, nga për kafeteritë ndryshme të njerëzve të caktuar, të cilët kanë thënë unë kam harta, unë jo. Ndjes që kontestoj, por nuk është kaq e thjeshtë. Dhe tjetra është mund t'ju thojnë edhe kolegët e tjerë nga qeveria e Kosovës, po nga qeveria e Shqipërisë, që asnjëherë partnerët tanë amerikanë me askë s'kanë folë për asë që këtë duhet jetë skenari. John Bolton ka vështirë që këtu merr fund skemën nëse është kjo. John Bolton ka bërë deklaratë në Ukrainë, në media. Okej, në rregull, po ishte John Bolton. Por nga Ukraina, po diplomat lartë amerikanë këtu në Tiranë kanë thënë që në atë kohë, ne kemi qenë bashkë me Skënderin takim, kanë thënë që nuk ka lëvizje, pra janë në një linjë, departamenti i shtetit në këtë pikë është një linjë me këshilltarin e sigurisë kombëtare Bolton. Na u tha atëherë. Është duke kontribuar për shkarkimin e presidentit vet. Sot John Bolton është armiku, sot John Bolton është armiku pushtetit. Kushtet administratën Trump ndryshojnë. Gjithsesi një marrëveshje me Serbinë për mua, besoj unë është në mbështetje amerikane, pra nëse do ndodhi në maj, do ndodhi për shkak të amerikanëve, dhe unë mendoj dhe besoj që kështu si kanë, dhe jam dakord me Enverin këtu që besoj që nuk ka pasur harta. Besoj hartat pastaj janë për pjesë e spekulimeve të atyre që kanë dashur të nuk e di për çfarë arsye. Hartat janë momenti i fundit. Njerëz fillojnë nga hartat. Fillojnë nga këto që edhe unë prandaj e pyeta zotin Hoxha, pra unë ndruhem asaj që ndodhi, siç ndodhi dje në Shtëpinë e Bardhë, pra që do dali presidenti Trump, do dali me marrëveshjen, do dali me ofertën konkrete, që do t'jetë, siç ka thënë ambasadori Lu, nga ato oferta që nuk do i refuzojmë dot, dhe pastaj gjithçka tjetër do ta marrë era. Pra, prandaj fola dhe pyeta për vinë e kuqe zoti Zëvendëskryeministri. Pra ka një vit kuqe Prishtina në këtë. Nëse nuk ka vendimmarrje totale, po ka një vit kuqe tot. Okej, deri këtu. Poshtë kësaj nuk shkojnë. Vijat tona të kuqe kanë qenë dhe mbeten të njëjta në këto 10 vite të fundit sa kem negociuar me Serbinë, edhe pas shpalljes së pavarësisë, po 2 vjet pas shpalljes së pavarësisë. Në një sovranitetet dhe integritetit territorial është i paprekshëm, në 2 rendi kushtetues është pashtu i pandryshueshëm. Në shkuptim. Po, në kuptimin, për shembull, ne kemi bani marrëveshje për asociacionin e komunave me shumicë serbe, e kemi çuar në gjykatë kushtetuese, gjykata kushtetuese ka gjetë 23 shkelje, dhe ne kemi qenë në qeveri, dhe për neve vlerësimet e gjykatës kushtetuese janë rregull, dhe kemi bindë Bashkimin Evropian që ta respekton qëndrimin e gjykatës tonë kushtetuese. Pra, jo prekje të territoreve, jo asociacion? Asociacioni si marrëveshje është nënshkruar, por cila do t'jetë dinamika e zbatimit të saj apo të tij, nuk e di, po si marrëveshje është nënshkruar, si marrëveshje do duhet ishim të obliguar që ta zbatonim. Por parimet kryesore janë do thotë jo ndryshim të kufijve, sovraniteti, integriteti territorial, edhe rendi kushtetues i Kosovës, dhe vije kuqe jonja është antarësimi i Kosovës nuk bë dhe njohje eksplicite Serbisë, se ka pas pikpamjet që mund ketë edhe ndonjë dokument marrëveshje të ndërmjet me panjohje. Dhe ngajherë ka të tilla në Prishtinë, të cilët ma shumë për shkak të naivitetit pretendojnë që ne mund të arrijmë një marrëveshje dytë për normalizim pa njohje, dhe s'kem se çka nënshkruajmë me Serbinë realisht, për pa njohje ndërsjellë. Por unë nuk e kam, natyrisht e kam shqetësimin kryesor se çfarë do të përmbajë një marrëveshje e tillë si tekst. Pjesa më e rëndësishme për mua është zbatimi i marrëveshjes. Dhe zbatimi i marrëveshjes varet shumë prej raportit forcave në OKB. Prandaj edhe një ringjallje dialogut prej administratës amerikane, se në fundi kjo është temë që duhet merren vesh amerikanët dhe rusët. Britanikët
dhe francezët në Këshill të Sigurimit. Zbatimi i marrëveshjes Kosovë-Serbi nuk ndodh në Prishtinë, ndodh në New York. Dhe ne kemi përjetuar këtë në vitin 2007 dhe 2006, kemi negociuar për 2 vite. Në fund Rusia ka kërcënuar me përdorim vetos dhe ne kemi mbetur jashtë sistemit ndërkombëtar. Prandaj zbatimi i marrëveshjes është pjesa më e rëndësishme. Po kur tham që duhet të ketë marrëveshje në 2020-ën, nuk mendoj që duhet të ketë marrëveshje të keqe. Absolutisht jo. Nuk mendoj që duhet ta zavendësojmë një përmbajtje jo të mirë të marrëveshje me Shqipërinë. Friga ime është që konteksti ndërkombëtar po ndryshon dhe ne mund të jemi pas 5 vitesh në një pozitë edhe më pafavorshme se sa jemi sot ndërkombëtare, se po ndryshon raporti i forcave, po ndryshon dinamika në Ballkan. Për shembull edhe ju e shihni ndryshmin e Schengenit prej asaj se si e shohim ne në Prishtinë, dhe ne nuk e kultivojmë një kulturë politike përplasjes me Tiranën, mbas pakti unë e dëshiroj. Po ne shohim ndrysh në një proces tillë. Unë e shoh ndrysh edhe se si është Shqipëria interesi nacional. Unë mendoj që Shqipëria interesi nacional do të ndajë në interesin shtetëror të shtetit shqiptar dhe në interesin kombëtar të shqiptarëve në rajon të Kosovës. Dhe shtylla e dytë e interesit nacional. Me fjalë ndohet 2 herë. Po. Një herë për shtetin dhe një herë për kombin. Dhe mbi gjitha për Kosovën. Po. Dhe mbi gjitha për Kosovën. Tek shqiptarë tjerë, se më tha, shtylla e parë e interesit nacional të Shqipërisë. Interes kombëtar Kosova është e parë. Paternalizëm, jo. Mos të rikthejmë asaj temës vjetër që kemë pas në 4 para disa vitesh, po interesi nacional i Shqipërisë është interesi i shtetit shqiptar dhe shtylla e dytë është Kosova. Dhe për atë unë shoh minë Schengenin si diçka ku do duhet kishte koordinim më të mirë. Ne e lexojmë krejt ndrysh, ne nuk jemi të gatshëm ta ndajmë sovranitetin me Serbinë, as me një zgjatje të Rusisë në Ballkan, për pa njoftë Kosovën. Po të ishim shtet sovran dhe i pavarur, ne do të lexojmë ndoshta ndryshe. Por unë e parë sot edhe një analizë. Në Schengenin do të thonë. Po, me Schengenin. Po të ishit shtet. Po të ishim shtet antar në. Po të ishit shtetit i njohur të paktën nga vendet me cilat do të bënin të marrëveshje, të paktën. Po. Asë çfarë tha Ariani, raportet tona me Serbinë nuk janë ekonomike. Jo mund të keni raportet me Serbinë ekonomike, ne kemi kryqëput politike. Çdo gjë është politik. Por unë e parë sot edhe një statistikë në tre që më bani për shtypje. Importet të cilat i ka Shqipëria nga Ballkani Perëndimor, 49% e kanë përardhur nga Serbia. Mos më thoni që ju e keni më pak. Ka vëshuar më atë sebe, është ka një lloj përmbysje, për shembull. Jo, ne e kemi më mirë se mas tapë se si kemi dalë, po. Ju keni më të larta kam vështirësi. Dhe doni merrni me etiketa të tjera, thonë. Edhe kjo ndodh. Por për mua ishte ndana prej Institutit të Statistikave në Shqipëri, nga gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor, 49% të importeve të Shqipërisë vinin nga Serbia, 30% ishin lanë djegëse, 20% ishin drithra dhe qumsht. Dhe ndëgjova që qumshti serb në Tiranë është ma i lirë se sa prodhimi vendor. Sepse politika që ndjegin serb me fermerët e tyre është komplet tjetër. Sakt. Dhe nëse flasme tash për minë Schengenin në dimenzionin ekonomik, nuk dija ka analizë plot në Tiranë, do të mendohet edhe kjo. Do të vërtet mendohet se ku janë interesat e Shqipërisë. Okej, nëse unë e kam bërë këtë pyetje kryeministit, ai ka dhënë një përgjigje për sa i përket themi sajt frikës që unë kisha se jo vetëm unë, por që është shpreha në emër të atyre që thonë që ekspansioni i kapitalit slav dhe serb do të favorizojë nga një marrëveshje e tillë, por kryeministri ka një ide tjetër. Megjithatë, do shkojmë publicitet, do të kemi pjesën e tretë. Do prekem pak një temë tabu, po që e preku Enveri, kështu që tani unë jam më komod ta pikërisht me atë temi shtimin jo thjesht divergjencave, po ndryshimin e këndvështrimeve. Pra, se si Tirana dhe Prishtina po fillojnë të shikojnë gjërat pak më ndryshe. Rikthehemi pas pak.
Rikthehemi pjesën e tretë fjala e fundi, jemi me Zëvendëskryeministrin e Kosovës, zotin Enver Hoxhaj. Zoti Hoxhaj, ka patur një paditë kryeministrit Rama ndaj kryeministrit Haradinaj. Kjo ka ngjallur një animozitet shumë të fortë të përshkallëzuar, do thoja unë, ndaj kryeministrit Rama, shtoktu dhe pak nëjësit në Prishtinë, qoftë zyrtare, qoftë publike, për angazhimin e tij në mini Schengen, apo për angazhimin e tij të supozuar për një marrëveshje që në fillim u përfol se mund të kishte dhe temi shkëmbime territorësh, pra ka shtuar një animozitet fort. Por, pse unë ndruaj që ky lloj animoziteti shkon për te zotit Rama? Një sondazh i cili do bëj publik, por nuk u bë publik, u shtyj për shkak, po ju besojeni ndjeni, u shtyj për shkak të tërmetit në Tiranë, se ka qenë pikërisht në atë ditë ai do bëj publik në 26 nëntor. Një dhënë që unë e di dhe që është e sondazhit, që është bërë në Kosovë dhe në Shqipëri, dhe mënyra se si janë përgjigjur shqiptarët e Kosovës dhe të Shqipërisë të njëjtës pyetje sa i përket bashkimit kombëtar, sigurisht në të dyja anët ka patur përgjigje, shumica ka qenë pozitive. Ajo që të bën përshtypje është që në Tiranë gati 65% ishin pro kësaj përgjigje, ndërkohë në Kosovë ishin vetëm 55%. Dhe e them këtë sepse duke parë tash edhe temi tonet e forta tash, pra deri diku dhe të egra që janë referuar zotit Rama pas patisë që ai bëri ndaj zotit Haradinaj, ndruaj se kjo mund të shkoj përtej një animoziteti personal politik ndaj zotit Rama. Nuk e besoj se çfarë. Atë si shpjegoni këtë lloj, se ju e thatë vetë, ne e shikojmë mini Schengenin ndryshe, ju e shikoni ndryshe. Ne e shikojmë marrëveshjen ndryshe, ju e shikoni ndryshe. Pra ka një, nuk po të them, po ka një ndryshim të fortë këmbvështrimesh nga, jo thjesht nga Tirana zyrtare dhe Prishtina zyrtare, po dhe nga shoqëritë të dyja vendeve, për çështje të caktuara që lidhen sigurisht me interesin kombëtar. Unë mendoj se çfarë ka deklaruar her pas here kryeministri Haradinaj në Tiranë për tema të caktuara dhe çfarë ka ndërmarrë masanej kryeministri Rama në raport me deklaratat e tilla. Qoftë dhe angazhimi i zotit Haradinaj në situatën politike në Shqipëri, edhe kjo është pastaj pjesë e diskutimit. Unë nuk mendoj që janë emrus i përbashkë se çfarë mendojnë shqiptarët në Kosovë, po ju e dini shumë më mirë se çfarë mendojnë në Shqipëri, absolut jo. Është më shumë një përplasje e egove, se sa një përplasje e parimeve apo interesave. Ato çfarë ne mendojmë për mini Schengenin, janë shqetësime serioze se përshkrimi i punës është deri më sonte, si antari qeverisë dhe përshkrimi jam i punës, në kuptojnë që unë të shoh se cilat janë interesat e shtetit Kosovës, po të shqiptarëve, të kombit shqiptarë sa flas për tema tilla. Por i tërë debati në pikpamjen time është i pakuptimt, nuk do duhet të ndote. Jam për atë që të ketë kritik për çështje caktuara, tema caktuara, të ketë mendime ndryshme. Po, nuk jam për atë që të ketë përplasje, nuk jam për atë që kryeministri i Kosovës të akuzon kryeministrin e Shqipërisë për tradhti se s'mundet në shekullin 21 as Edi Rama, as Ramush Haradinaj, as unë, as kërkush edhe po të dëshiron të bëhet tradhtar. Nuk ka potencial për dhe kontekst kohor dhe hapësinor për diçka tillë. Por po ashtu për mua ka qenë edhe habi në akt padija. Po me thënë drejtën e kam pa pagës edhe si një lloj pjesë shot, jo shot politik pagës, po të kryeministit Rama. Dhe unë nuk mendoj që shqiptarët në Kosovë apo në Shqipëri i marrin këto deklaratat këtyre 2 viteve të fundit si referencë të menduara apo të kuptuarit të njëri tjetrit, absolut jo. Por nuk do duhet të ndote. Nuk do duhet të ndote. E kam përshtypjen që tema e korrigjimit të kufirit, e cila masanej ka barikatu njerëz në Tiranë me këtë grupim dhe në Prishtinë këtë grupim, është përdorur edhe prej medjave të caktuara her pas here
për të pas lajme interesante, por unë nuk shoh arsye, nuk e gjej kuptimin e një përplasje të tillë. Nuk shoh, si më thanë, gjëra, interesa konkrete të shtetit të Kosovës apo të shtetit Shqipërisë, se kryeministrat duhet të kenë një raport të tillë dhe të fillojmë dhe të mbyllmë javën me deklarata të ndryshme. Po të ishte për diçka parimore, mund tjetë. Ju dini, unë para 3-4 vjetë kam bën një deklarat, po se kam përmenë Edi Ramën në atë kohë, në raport me Shqipërinë edhe Serbinë, se kam menu që dialogu është temë që do të kalon përmes Kosovës, por nuk ka qenë fare temë personale, po tash personalizimi i deklaratave është i panevojshëm. Në pikpamjen time është i tepër. Është i dëmshëm sepse nuk është komunikim midis dy vetave në rrugë pse mëzuar vendin e parkimit. Ne bëhet fjalë për kryeministrat e dy vendeve dhe është gjithmonë ai rreziku i madh që mund të ketë reperkusione më poshtë, pra varet si ta përkthejnë më poshtë. Çfarë s'kam lexuar? Thresim ambasadorin, ti bëjmë not proteste ambasadorit shqiptar në Prishtinë. Të Ramushi ta marrit ti gjuj me shpull Edi Ramës kur ta shofi në takimin e radhës. Pra kam pa dhe kam lexuar gjëra që ke parasysh janë të rrezikshme, do thoja në raport midis ne. Janë të dëmshme, janë të rrezikshme dhe mbi gjitha janë të panevojshme. Nuk shoh arsye konkrete, nuk shoh motiv politik konkret, nuk shoh thyrje të parimeve. Por ndoshta po ndodh me që jemi shqiptarë këto dhe andej kufirit dhe me që jetojmë një kohë krejt tjetër, përndryshe ishte raport i Kosovës me ndonjë shtet tjetër, ambasadorët tanë do të kishin punë. Nëse Po s'u ne. Unë do thoja, zoti Hoxhaj, që kjo është një histori më shumë, si që edhe thamë pak më parë, folkloriko personale. Dhe kam përshtypjen se sfondi është shumë më banal se sa një akuzë ndërsjell për tradhti kombëtare ose për ndryshim territoresh. Unë do ta shifja dhe zbesoj se jam gabim si një histori mos pëlqimesh disa herë banale në nivelin individual, miqësisht dhe armiqësisht që kanë marrë formë mes Prishtinës dhe Tiranës me sfond politiko-partijak, dhe një grupim ose një rreshtim forcash në mënyrë të natyrshme dhe të vetëvetishme me kalimin e muajve për shkak disa agjendave ku korrigjimi kufitar është vetëm një nga pikat. Këtu futet dhe ju e dini shumë mirë historia e debatit në pranit të disa liderve evropian mes Ramës dhe Haradinajt, taksa 100% ndaj Serbisë, që ka qenë argument, agresiviteti gjithmonë e më i madh i Ramës kur është akuzuar nga mediat, nga politikanët të Prishtinës për çështjen e korrigjimit kufitar, duke e konsideruar atë si një entitet të tërë ose unik bashkë me presidentin e Kosovës, pra duke bërë një lidhje të shkurtër presidenti i Kosovës, kryeministër i Shqipërisë, dhe që për mendimin tim më vonë pastaj ka çuar me kalimin e javëve dhe muajve në një lidhje tjetër të shkurtër presidenti i Shqipërisë, kryeministri i Kosovës. Pra janë disa lidhje kryq ku njerëzit veprojnë më shumë në bazë të humoreve, njohjeve, miqësive dhe armiqësive personale se sa në bazë të parimeve. Parimet ka qenë një lëvozhg shumë e rreshme dhe hipokrite e kësaj historie. Unë mendoj që Rama dhe Haradinaj në planin personal nuk pëlqehen, ashtu siç Haradinaj dhe Meta pëlqehen, dhe nuk është sekret, ashtu siç Rama dhe Thaçi pëlqehen dhe prap nuk ka një sekret në këtë mes, dhe besoj që këto simpati dhe antipati të ndërsjellta, ku përveç vërtetës një parti ose 2-3 forca tjera politike kanë qëndruar më një anë dhe ku është aktivizuar më shumë boshti PDK në një anë dhe PS, LSI dhe ndofta dhe
indirekt dhe PD që ushqente sherrë, atëherë këtu është krijuar një marrëdhënie njerëzore e maisur, e cila ka degeneruar dhe në një folklor, siç e thash, në një akt që është thjesht për show, që është një padi e cila nuk edhe i vetë i paditësi dhe i padituri e din që tani se si do të përfundojë padia. Pra unë shoh më shumë që këtu kanë qenë humore pozitive ose negative që kanë kriju këto fusha magnetike edhe në Tiranë dhe në Prishtinë, ku gjithçka mund të ketë përveç separimeve, kufive etj. Këtu janë më shumë histori personash. Unë paradoksalisht jo thjesht nuk e shikoj si problematike këtë përplasjen mes Ramës dhe Haradinit, po në pak në këmbvështrimin tim duket edhe pozitive, sepse manifeston sensibilitetin e dy politikanëve për kombin. Pra njëri nuk do që të konsiderohet tradhtar prej Haradinit, dhe Haradinit nga ana e tij shfaq kujdesin e tij për integritetin territorial Kosovës. Pra, nuk është se më shqetëson kjo. Ashtu siç nuk më shqetësojnë përgjithsisht... Po Arjan, për këtë ka e problem. Problemi është, për ne tash si e kuptojnë njerëzit e masat. Problemi është kur Haradinaj thot për Ramën që është tradhtar i kombit, duket sikur kjo akuzë shtrihet mbi të gjithë ne. Nga ana tjetër, ajo padi që Rama bën ndaj Ramushit, duket sikur nuk është padi ndaj Ramushit, por është padi ndaj të gjithë atyre që e kanë kritikuar ashpër dhe egërsisht që atyre. Pra, e kupton, problemi është tek ajo fjala tabu. Kupton, tek janë elementë që ndikojnë në një ndasi, nuk po them ndarje, në një ndasi që nuk na shërben. Dakor, po mua kjo nga ana tjetër më shërben për të kuptuar që ekziston një pamundësi objektive e politikanëve në dy krahët e kufirit që të ndikojnë në ndjeshmërinë e shoqërive lidhur me Kosovën dhe Shqipërinë anësjellës. Unë them që politikanët qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, janë shumë pak të emancipuar sa i përket çështjes së marrëdhënieve mes dy shoqërive tona. Nuk shikoj asnjë lloj rreziku, asnjë lloj problemi shiko Zokol. Unë do ta pranoja si një problem real këtë konflikt mes Ramës dhe Haradinit apo mes Berishës dhe Thaçit. Mos harrojmë që edhe ajo ka prekur kuotat pa imagjinueshme. Unë do ta shikoja si një problem të madh këtë, nëse kjo do të rezononte apo do të reflektonte në sensibilitetin e shoqërive nga dy anët e kufirit. Unë e shikoj absolutisht pamundur. Në këtë kuptim, reagimet kanë qenë shumë të ashpra në Prishtinë. Për lidhur me çfarë? Reagimet publike, njerëzve. Shiko, janë reagime jo ndaj Shqipërisë, ashtu siç nuk janë reagime Shqipërisë ndaj Kosovës, janë ndaj politikanëve shqiptar. Mua do të më shqetësonte nëse ne do të krijonim një vakum, një diferencë, një divergjencë mes shoqërive. Ato shqetësim kanë dhënë. Këtë politikanët nuk e bëjnë dot. As ata me pyetje e kanë, po unë besoj këtë politikanët janë të pamundur ta bëjnë qoftë ata ndaj qoftë ta këtej. Prandaj jam duke thënë që shoqëritë tona, pra qoftë ajo andej, qoftë kjo këtej, janë shumë herë më të emancipuara, madje nëse duam, janë shumë herë më të integruara dhe kanë shumë më tepër antena për ta kuptuar dhe mirë kuptuar njëri tjetrin se ç'kan politikanët këtu apo nga ana tjetër e kufirit. Kështu në këtë kuptim më duket një gjë krejt normale. Mbase nuk duket normale që kjo diferencë të manifestohet në mënyrë kaq virulente në botën e medjes. Bota e medjes ka qenë veçarisht negative, po veçarisht negative dhe unë jam dakord me atë që the, veçarisht me atë që the, që unë kam parë në mas, flasim për njerëz publik, nuk po flasim për themi ata që në tastier edhe në opinion e pa, njerëz publik të medjes kanë manifestuar një urrëtie të një niveli që për mua është totalisht e papërligjur. Nuk duhet zemra, sepse nuk është korrekte. Pashpjegueshme. Është e pashpjegueshme. Është vërtet e pashpjegueshme. Medias në Prishtinë mos shumë. Këtë isha duke thënë. Këtë isha duke thënë. E medias në Prishtinë ka. Se Rama është kritikuar tek këtu për të njëjtën çështje. Ka gazetar shqiptar të Tiranës që të urrej Thaçin dhe Haradinajn me një intensitet tillë që përfaqësues medias apo jo zoti Hoxhaj në Prishtinë urrejnë po themi Ramën ose kanë një agresivitet në niveli që unë nuk arrij ta imagjinoj, por gjithsesi unë kam lloj komforti që përderisa këta përfshi politikanët, jetë publike, media etj.
nuk arrin dot të influencojnë, të themi, në dashurinë, në shpirtin, në marrëdhëniet mes dy shoqërive, them le të jenë aty. Ata janë letra lakmuese për të provuar që shoqëritë janë krejt tjetër nga politikanët e tyre. Okej, minuta fundit për ju, zoti Hoxhaj. Mendoj që debati duhet ndalet, është i panevojshëm. Unë nuk jam në pozitë që ta ndale as Ramën as Haradinaj, nuk besoj që do të ketë ndonjë efekt. Ndaj me gjithë mendimin në jetën, politikën Kosovë apo në Shqipëri, në perceptimet e njëri tjetrit dhe mbi njëri tjetrin që i kemi, por i tëri është i damshëm, i panevojshëm, i pa kuptim, mund të jetë interesant për jetën sociale që të shtohet numri i lajkave, mund të jetë interesant për grupet caktuara, por edhe nëse ka pas media në Kosovë të cilët her pas here janë marrë me kryeministrin Rama, ma shumë janë marrë në bazë asaj çfarë tha Skenderit, perceptime se kush me kën është më afër, dhe unë nuk dua ta bëj këtu pozitën e atij i cili jep vlerësime me që një të gjithë, po ka perceptime të caktuara që dikush me dikan ma shpesh shihet në Tiranë drejt dhe ndarkë, dikush me dikan ma shumë edhe ma shpesh shihet në drejt dhe ndarkë në Prishtinë, dhe ato kanë kriju këtë shkuptime të caktuara, por tek qytetarët pa ka ndonjë shqetësim serioz. Si situatë është fenomen i ri, se kem pas para 3 vjetë, 4 vjetë, 5 vjetë, 10 vjetë, dhe unë mendoj që edhe kjo temë zgjidhet shumë mirë. Vëllezërit tanë që janë jetën politike në Shqipëri, garojnë Shqipëri. Ne që jetojmë Kosovë, garojmë në jetën politike të Kosovës. E Bashkimi Kombëtar? Jo, për temat të cilat janë të interesit... Trampizëm mes shqiptarësh. Jo, për temat të cilat janë të interesit shtetëror të Shqipërisë dhe të Kosovës, s'ma mërmene që mund të kemë këtë shkuptime të mëdha, se ne japëm llogari qytetarëve në Kosovë, Rama dhe Metra e llogari qytetarëve në Shqipëri. Për temat të mëdha dhe për temat shqiptarëve, Kosova nuk është asgjë tjetër veç një lloj Shqipërie jashtme. Zoti Hoxhaj, faleminderit që sot me mua. Shet nesi. Faleminderit kolegët e mi, Minxhozin dhe Vasarin. RealStory kthehet nesër në orën 21. Deri atëherë, nga Sokol Palla, natën mirë. Kosova është të një krizë politike të mirëfillt. Po përtej kësaj, zoti Kurti ka marrë mandatën dhe ne mendojmë që ai ka përgjegjësinë që ta bëj qeverinë. Në pushtetin tim nuk ka një krizë politike. Ka një proces negocimi mes dy forcash fituese që janë brenda një afati kushtetues. Brenda afatit, sa i bie 5 ditë, sa i bie një javë. Unë besoj se do të kemi një marrëveshje. Ne nuk hymë në qeveri me asnjë kusht, në asnjë rrethon, dhe që jemi shumë komod për punë cilat e kemi bërë deri më tash. Nëse sot do të kishte një situatë pa qartë mes fitimtarëve dhe unësve, kjo nuk është Kosovë, kjo është një fitore e madhe, ky është një leksion për politikën shqiptare. Në Kosovë u votua 2 fytyra të reja si sfidues pushteti. Çfarë doli pas zgjedhjeve? LDK me një kartë tjetër luajti në zgjedhje, kartë tjetër ul për të ndarë pushtetin. Ne nuk kem frikë nga zgjedhjet, por qëndrimi jonë është nuk do të ketë zgjedhje në 2020, me që kishim një rezultat qëllor. Ne jemi të vendosur që mbesmi në opozitë dhe të distancohemi nga pushteti. Nëse tash nuk ka një marrëveshje të mirëfillt në mirë besim se kush do të jetë president, mund të bëhet qeveria në atë moment kur zgjedhet presidenti. Tek mini Schengeni, ne kem rezervat tona. Frikën e kem mbi gjitha për atë që ne nuk jem gatshëm ta dajmë sovranitetin tonë me 2 shtete, edhe me Serbinë dhe me Bosnjën, të cilat nuk e njohin Kosovën. Unë nuk mendoj asnjëherë në asnjë rrethon që do të diskutohet për sovranitetin e Kosovës apo për kufit e Kosovës. Jam i mendimit që edhe në 2018 edhe në 2019 nuk ka qenë tavulim. Parimet kryesore janë do të thotë jo ndryshim kufive, sovraniteti, integriteti territorial, edhe rendi kushtetues i Kosovës. Vije kuqja jonja është antarësimi i Kosovës nuk do të bëhet njohje eksplicite Serbisë.